Veprat e apostujve. Kapitulli i parë. Në librin e parë, Teofil, shkrova për gjithçka që Jezu i bëri e u mësoi të tjerëve që nga fillimi e deri ditën kur ngrit në qiell, pasi u kishte dhënë udhëzime nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë apostujve që kishte zgjedhur. Jezu, pas vuajtjeve dhe vdekjes, ju paraqit atyre i gjallë për 40 ditë me shumë prova bindëse, dhe u foli për mbretërinë e Perëndisë. Kur pohante me ta, i urdhëroi: Mos u largoni nga Jeruzalemi, por prisni aty premtimin e Atit që keni dëgjuar nga unë. Gjoni pagëzoi me ujë, ndërsa ju pas pak ditësh do të pagëzoheni me Shpirtin e Shenjtë. Ata që ishin mbledhur rreth Jezuit e pyetën: Zot, a është kjo koha kur ti do të rivendosësh mbretërinë e Izraelit? Ai i ju përgjigj: Nuk ju takon juve të dini as kohën as orën që ka caktuar Ati me autoritetin e vet. Por kur të zbres mbi ju Shpirti i Shenjtë, do të merrni fuqi e do të jeni dëshmitarët e mi në Jeruzalem, në mbar Juden, në Samarie deri në skajet e Dheut. Pasi tha këto gjëra, Jezu ju ngrit lart në qiell, ndërsa ata po e shihnin dhe njëre e mori lart e ata nuk e panë më. Ndërsa vazhdonin të shikonin drejt qiellit, andej nga ishte larguar Jezui, dy burra të veshëm e të bardha që ndruan pranë tyre e u than: Burra Galileas, pse rrini e shikoni drejt qiellit? Ky Jezu, që u largua për ju që u ngrit në qiell, do të kthehet, ashtu si e keni parë të shkojë në qiell. Pastaj apostujt u kthyen në Jeruzalem nga mali që quhet i Ullimeve, që është afër Jeruzalemit rreth 1 kilometër. Kur hynë në qytet, shkuan te dhoma e sipër me shtëpisë Korrinin. Ata ishin Pietri e Gjoni, Jakobi e Andrea, Filipi e Thomai, Bartolomeo e Mateu, Jakobi i Alfeut, Simon Zeltari e Juda i Jakobit. Këta të gjithë i ishin përkushtuar me një mendje të vetë me lutje së bashku me disa gra, me Marinë, nënën e Jezuit, e me vëllezërit e tij. Në ato ditë, në të njëjtin vend ku ishin mbledhur rreth 120 veta, u ngrit Pietri mes vëllezërve e tha: Vëllezër, duhet të përmbushej ajo pjesë e shkrimit të shenjtë që Shpirti i Shenjtë e ka parathënë nëpërmjet Davidit për Judën, i cili u bë udhëheqësi atyre që kapën Jezuin. Juda ishte njëri prej nesh dhe kishte marrë pjesë në shërbesën tonë. Ai bleu një armë me shpërblimin e mbrapshtisë së vet. Aty u përplas me kokë poshtë, ju çabarku dhe ju derdhën të gjitha zorët. Të gjithë banorët e Jeruzalemit e morën vesh këtë gjë. Prandaj ara u quhet në gjuhën e tyre Hakeldama, që do thot ara e gjakut. Dhe ja se çfarë shkruhet në librin e psalmeve: U shkretoftë shtëpia e ti e mos banoftë as kush në të, dhe tjetër kush ja zën të vendin. Prandaj njëri nga burrat që ka qenë me ne gjatë gjithë kohës, kur Zoti Jezu shkonte bashkë me ne nga një vend në tjetrin, duke filluar që nga pagëzimi i Gjonit, deri ditën kur Jezu ju largua prej nesh e u ngrit në qiell, duhet të bëhet dëshmitar i ngjalljes së ti bashkë me ne. Atëherë paraqitën dy veta: Jozefin që quaj Barsaba e që thire Just, dhe Matian. Pasaj u lutën kështu: Zot, ti i njeh zemrat e të gjithëve, na trego cilin prej këtyre të dyve ke zgjedhur për të zënë vendin e Judës me këtë shërbese për të bërë apostull, sepse Juda e la këtë shërbese e shkoi Judës së vet. Pasaj hodhën short, e shorti i ra Matias, i cili u bashkua me të 11 apostullit e tjerë. Kapitulli i dytë. Kur erdhi dita e rrëshajeve, ata ishin mbledhur të gjithë në të njëjtin vend. Papritur u dëgjua një ushtim nga qielli, si të frynte erë e fortë dhe mbushi tërë shtëpinë ku po rrinin. Atëherë ata pan disa gjuhësi për zjarri, të ndara nga njëra tjetra, e mbi secilin prej tyre zbrisi nga një gjuhë zjarri. Atëherë të gjithë mbushën me Shpirtin e Shenjtë e filluan të flisnin gjuhë të tjera sipas dhuntis që u jepte Shpirti i Shenjtë për të folur. Në Jeruzalem banonin disa judenj, njerëz të përkushtuar ndaj Perëndisë, që vinin nga të gjitha kombet e botës.
Kur dëgjuan ushtimin, u mlodhën turmë mbetën të habitur, sepse i dëgjonin apostullit duke folur në gjuhën e gjithë secilit. Të mahnitur e të habitur, thoshin: "A nuk janë Galileas të gjithë këta që po flasin? Si pra, po i dëgjojmë të flasin në gjuhën amtare të secilit prej nesh. Ne të gjithë, Part, Med, Elamit, banor të Mesopotamis, të Judes, të Kapadokis, të Pontit, të Azis, të Frigjis, të Pamfilis, të Egjiptit, të krahinave të Libis që i përkasin Kirenës, të ardhurit nga Roma, Judenj e të kthyer në besimin e Judenjve, Kretas e Arab, po i dëgjojmë tek flasin në gjuhën tonë amtare për veprat e mëdha të Perëndis." Të gjithë ishin të mahnitur e të çuditur e i thoshin njëri tjetrit: "Çdo të thotë kjo gjë?" Por të tjerë talleshin e thoshin: "Këta janë të dehur me musht." Por Pjetër u ngrit bashkë me të 11-et dhe me zë të lartë u tha: "Burra Judenj, e të gjithë ju banorët e Jeruzalemit, merreni vesh këtë gjë dhe dëgjojini me kujdes fjalët e mia. Këta nuk janë të dehur siç pandehni ju, se është vetëm ora 9 e mëngjesit. Por kjo është ajo gjë për cilën ka folur profeti Joel. Në ditët e fundit, thot Perëndia, do të ndodhë kështu: unë do të derdh shpirtin tim te të gjithë njerëzit. Bijtë tuaj dhe bijat tuaja do të profetizojnë. Të rinjtë tuaj do të shohin vegjime dhe pleqve tuaj do të flasë përmes ëndrave. Edhe mbi shërbëtorët dhe shërbëtoret e mia do të derdh shpirtin tim në ato ditë, e ata do të profetizojnë. Do të shfaq gjërat e jashtëzakonshme lart në qiell dhe mrekulli poshtë në tokë. Gjak, zjarre shtëllu nga tymi. Dielli do të kthehet në errësirë dhe hëna në gjak para se të vijë dita madhështore dhe lavdishme e Zotit. Atëherë, kushdo që të thërrasë emrin e Zotit do të shpëtohet. Burra Izraelit, dëgjojini këto fjalë. Jezu i Nazaretit ishte njeriu për të cilin Perëndia dha dëshmi para jush me anë veprash të fuqishme, shenjash të mëdha dhe mrekullish, që bëri mes jush në përmjet ti, si që keni parë edhe vetë. Këtë njeri, që ju është dorëzuar juve si pas vullnetit të Perëndis dhe planit që a i kishte vendosur më parë, ju vetë e vratë, duke kryqëzuar me duart e të mbrapshtëve. Por Perëndia e ngjalli atë, duke çliruar nga dhimbjet e vdekjes, se nuk ishte e mundur që vdekja ta mbante nën pushtetin e saj. Davidi i thot për të: "Zotin e kisha gjithmonë para syve. Ai është në të djathtën time që të mos lëkundem. Prandaj u gëzua zemra ime. Gjua ime u ngazëllye dhe trupi im do të prehet në shpresë. Se ti nuk do të braktisësh në ferë shpirtin tim, as nuk do të lejosh të shenjtin tënd të shohë kalbin. Ti më ke treguar udhët e jetës, e do të më mbushësh me gëzim në praninë tënde. Vëllezër, më duhet t'ju flas haptas për patriarkun David, i cili vdiq, u varros, dhe vari i tij gjendet këtu deri më sot. Me që a i ishte profet, e dinte se Perëndia ishte betuar se do të vendoste mbi fronin e ti një pasardhës të vetin. Duke e parashikuar këtë gjë, a i tha për ngjalljen e Krishtit: a i nuk u braktis në fer, dhe trupi ti nuk e pa kalbin. Këtë Jezu, Perëndia e ngjalli dhe për këtë gjë ne të gjithë jemi dëshmitar. A i është lartësuar në të djathtën e Perëndis, ka marrë nga ati shpirtin e shenjt që Perëndia na kishte premtuar dhe na e ka dhuruar ne, si që po e shihni dhe po e dëgjoni." Megjithse Davidi nuk është ngjitur në qiell, a i thot: "I tha Zoti, Zotit tim, ulu në të djathtën time, derisa të t'i vë armiqtë tu si shtroj të këmbëve të tua.
Leta di pra me siguri e tërë shtëpia e Izraelit, se atë Jezu që ju e kryqëzuat, Perëndia e bëri Zot e Krisht. Atyre që i dëgjuan këto, ju trëndit zemrën dhe i than Pjetrit e apostujve të tjerë. Ç'duhet të bëjmë, vëllezër? Pjetri u tha, pendohuni e pagëzoni se cili në emrin e Jezu Krishtit, që t'ju falen mëkatet. Kështu do të merrni dhuratën e Shpirtit të Shenjtë. Se premtimi është për ju, për bijtë tuaj, e për të gjithë ata që janë larg, për këto që Zoti, Perëndia ynë, e thërret te vetja. Pjetri dëshmoi edhe me shumë fjalë të tjera dhe i porositi, shpëtoni veten nga kjo brezni e mbrapsht. Ata që e pranuan fjalën e tij u pagëzuan dhe atë ditë u shtuan rreth 3000 veta. Ata ishin përkushtuar mësimit të apostujve, bashkësisë me njëri tjetrin, thyerjes së bukës dhe lutjeve. Të gjithë i zuri frika, sepse apostujt bënin shumë mrekulli e shenja. Të gjithë besimtarët ishin të bashkuar dhe kishin gjithçka të përbashkët. Ata shisnin pasuritë dhe pronat e u andanin të gjithëve, sipas nevojës që kishte secili. Çdo ditë, pasi rrinin bashkë në tempull, thyenin bukën në shtëpi dhe hanin ushqim me zemër të gëzuar e të qiltër. Ata lavdëronin Perëndin dhe populli i kishte për zemër, Zoti u shtonte atyre çdo ditë ata që shpëtoheshin. Kapitulli i tretë. Pjetri e Gjoni pashkonin në tembull në kohën e lutjes në orën 3 pasdite. Çdo ditë njerëzit sillnin aty një burrë që ishte i qalë që nga lindja dhe e vendosnin te dera e tempullit që quhet e Bukura, për të lëpër lëmosh nga njerëzit që hynin në tempull. Kur pa Pjetrin e Gjonin tek po hynin në tempull, ai u lypi lëmosh. Pjetri së bashku me Gjonin i angulët syt dhe i tha: "Na shiko." Ai pa me vëmendje, duke pritur të merrte ndonjë gjë prej tyre. Por Pjetri i tha: "Unë nuk kam as argjënt e as arë, por atë që kam po ta jap. Në emër të Jezu Krishtit të Nazaretit, ngriu dhe ecë." Pastaj i kapi dorën e djathtë, e ngriti dhe me njëherë të qalit i ofortuan këmbët e kyçet. Ai brofi në këmbë dhe shkoi e hyri në tempull së bashku me ta, duke ecur, duke kërcyer e duke lavdëruar Perëndin. I gjithë populli e pa duke ecur e duke lavdëruar Perëndin. Ata e njohën se ishte ai që rrinte ulur te dera e bukur e tempullit për të lypur lëmosh, dhe mbetën të habitur e të maknitur nga ajo që i kishte ndodhur të çanit. Me që ai ishte kapur pas Pjetrit dhe Gjonit, i gjithë populli i mrekulluar u mblodh pranë tyre nën atë që quhet Portiku i Solomonit. Kur i pa, Pjetri i u drejtua popullit kështu: "Burra Izraelit, pse çuditeni për këtë gjë? Pse na shihni sikur ta kishim bërë të ecte me fuqinë, a me përkushtimin tonë ndaj Zotit? Perëndia i Abrahamit, Perëndia i Isakut e Perëndia i Jakobit, Perëndia i etërve tanë, e përlëvdoi Jezusin, birin e vetë, të cilin ju e dorëzuat dhe mohuat para Pilatit, megjithse ai kishte vendosur ta lironte. Ju mohuat të shenjtin e të drejtin dhe kërkuat të falej vrasësi. Ju vrati jetë dhënësin, të cilin Perëndia e ngjalli prej të vdekurve, e për këtë ne jemi dëshmitar. Ju e njihni këtë të çal që shihni. Ai besoi në emër të Jezuit dhe kjo e forcoi. Besimi që vjen prej Jezuit i dha atij këtë shërim të plot para jush të gjithve. E tani, vëllezër, e di se keni vepruar nga padia, sikurse bën edhe krerët tuaj. Perëndia përmbushi kështu atë që kishte paralajmëruar ai vet përmes gjithë profetëve, se Krishti do të vuante. Prandaj pendohuni e ktheuni që t'ju shlyen mëkatet, që të vijë koha kur Zoti do t'ju përtërijë me praninë e tij, duke ju dërguar Krishtin Jezu, që kishte caktuar për ju. Që më parë, ai duhet të rrijë në qiell deri në kohën e ripërtëritjes së të gjitha gjërave, siç e ka lajmëruar Perëndia përmes profetëve të tij të shenjtë, që prej shumë kohësh Mojsiu ka thënë:
Zoti, Perëndia juaj, do të nxjerrë prej jush mes vëllezërve tuaj një profet si unë. Dëgjojeni për gjithçka që do t'ju thotë. Kushdo që nuk do ta dëgjojë atë profet, do të shfaroset nga populli. Dhe të gjithë profetët, të gjithë ata që kanë folur, që nga Samueli e deri te të tjerët pas tij, i kanë paralajmëruar këto ditë. Ju jeni bijtë e profetëve dhe të beslidhjes, që Perëndia u ka dhënë etërve tuaj kur i tha Abrahamit, nëpërmjet pasardhësit tënd do të bekohen të gjithë popujt e tokës. Kur Perëndia e ngjalli birin e vet, e dërgoi së pari te ju, që t'u bekonte, duke larguar secilin prej jush nga ligësitë e veta. Kapitulli 4. Kur Pietri e Gjoni po i flisnin popullit, priftëritë, kryeroja i tembullit e saduqenët ju afruan atyre të zëmruar që këta po mësonin popullin e po shpallin se të vdekurit do të ngjallen përmes Jezuit. Atëherë i kapën e i mbajtën në burg deri të nesërmen, me që tashmë ishte mbrëmje. Shumë prej atyre që e kishin dëgjuar fjalën e Pietrit besuan dhe numri i burrave që besuan arriti në rreth 5000. Të nesërmen, krerët e judenjve, pleqtë dhe skribët u mlodhën në Jeruzalem me kryepriftin Hana, me Kajafën, Gjonin, Aleksandrin e të gjithë ata të familjes kryepriftërore. Ndërsa Pietri e Gjoni qëndronin në këmbë në mes tyre, ata i pyetën: "Me çfuqi apo në emër të kujt e bët këtë gjë?" Atëherë Pietri, i mbushur me shpirtin e shenjt, u tha: "Krer të popullit e pleqtë të Izraelit, ju po na merrni në pyetje sot për një vepër të mirë që kemi bërë një të sëmuri dhe doni të dini se si u shërua ky njeri. Dieni pra, të gjithë ju e mbar populli i Izraelit, se ky njeri që po qëndron para jush është shëruar në emrin e Jezu Krishtit të Nazaretit, të cilin ju e kryqëzuat e Perëndia ngjalli prej të vdekurve. Jezui është guri që ju ndërtuesit e hodhët tej, e që u bë guri i qoshes. Shpëtimi nuk vjen nga askush tjetër dhe njerëzve nuk u është dhënë asnjë emër tjetër nën qiell, përmes të cilit do të mund të shpëtoheshin." Kur pan guximin e Pietrit e të Gjonit, e kur kujtuan se këta ishin njerëz pa shkollë të thjesht, ata u habitën, sepse i njihnin dhe e dinin se kishin qenë me Jezuin. Pasaj pan se njeriu që ishte shëruar po rrinte me ta, por nuk kishin çfarë të thoshin. Megjithatë, i urdhëruan të dilin nga sinedri e filluan të këshilloheshin me njëri tjetrin. E të thoshin: "Ç'të bëjmë me këta njerëz?" Të gjithë banorët e Jeruzalemit e din mirë se përmes tyre është bërë një mrekulli që duket qartë dhe ne nuk mund ta mohojmë. "Por që kjo gjë të mos përhapet më shumë në popull, ti kërcënojmë që të mos i flasin më njerëzve në emër të Jezuit." Atëherë i thirrën dhe i urdhëruan që të mos flisnin e të mos mësonin kurse si njerëzit në emër të Jezuit. Por Pietri e Gjoni u përgjigjën: "Gjykojeni vetë nëse është e drejtë para Perëndisë, ju dëgjojmë ju apo Perëndin. Ne nuk mund të rim pa folur për ato që kemi parë dëgjuar." Ata, pasi nuk gjetën arsye për të dënuar, i kërcënuan dhe i lanë të lirë për shkak të popullit, sepse të gjithë e përlëvdonin Perëndin për ato që kishte ndodhur. Njeriu që ishte shëruar përmes kësaj mrekullie ishte mbi 40 vjeç. Pasi u lanë të lirë, Pietri e Gjoni shkuan të tjerët e u treguan gjithçka që u kishin thënë kryepriftërinjtë e pleqtë. Kur dëgjuan këtë gjë, ata i u lutën Perëndisë të gjithë bashkë dhe thanë: "O Zot, ti që ke bërë qiellin, tokën, detin e të gjitha gjërat që janë në to, ti i ke thënë para ardhësit ton Davidit, shërbëtorit tënd përmes shpirtit të shenjtë, përse u zëmëruan kombet pagane e popujt thurin planet kota? Mbretrit e tokës janë përgatitur e princat janë mbledhur së bashku kundër Zotit e kundër Krishtit të tij. Në këtë qytet në të vërtet janë mbledhur së bashku Herodi e Pons Pilati, bashkë me kombet pagane dhe popullin e Izraelit kundër Jezuit,
shërbëtorit tënd të shenjtë, të cilin ti e vajose si Krisht, që të bënte ato që dora jote e vullneti yt kishte paracaktuar të ndodhnin. E tani, o Zot, shikoj kërcënimet e tyre dhe bëj që shërbëtorët e tu ta flasin fjalën tënde me plot guxim. Shtrije dorën tënde për të shëruar e bëj që të ndodhin mrekulli e shenja përmes emrit të Jezuit, shërbëtorit tënd të shenjtë. Kur u lutën ata, vendi ku ishin mbledhur së bashku u trëndit. Atëherë u mbushën me shpirtin e shenjtë dhe shpallën me guxim fjalën e Perëndisë. Të gjithë ata që kishin besuar ishin në një zemër e në një shpirt, dhe askush nuk i quante të vetat gjërat që kishte, po gjithçka e kishin të përbashkët. Apostujt dëshmonin me shumë fuqi për ngjalljen e Zotit Jezu dhe Perëndia u jepte shumë hir të gjithëve. Mes tyre nuk ishte asnjë nevojtar, sepse ata që kishin toka apo shtëpi i shisnin dhe fitimin e sillnin dhe u adorzonin apostujve. Pasaj apostujt i jepnin secilit sipas nevojës. Edhe Jozefi, një levit i lindur në Kipro, të cilit apostujt i kishin vënë emrin Barnabë, që do thot birë i ngushëllimit, shiti një artë vetëm dhe parat i soli e u adorzoi apostujve. Kapitulli 5. Një burr që quhej Hanani, bashkë me gruan e tij Safirën, shiti një pronë. Një pjesë të fitimit e fsheu me dijenin e gruas, ndërsa pjesën tjetër u adorzoi apostujve. Atëherë Pietri i tha: Hanani, pse ta pushtoi zemrën Satani? Që të gënjesh shpirtin e shenjtë dhe të fshehësh një pjesë të fitimit të tokës? Sa ishte e pashitur, a nuk ishte e jotja? Dhe kur e shite, a nuk e kishe ti në dorë të bëje ç'të doje me fitimin? Si vallë zuri vend në zemrën tënde ky veprim? Ti nuk e gënjyer njerëzit, por ke gënjyer Perëndin. Kur dëgjoi këtë fjalë, Hanania urzua e dha shpirt. Të gjithë ata që i dëgjuan këtë i zuri një frikë e madhe. Atëherë disa të ri u ngritën, e mbështollën, e morën dhe e varrosën. Rreth 3 orë më vonë hyri gruaja e Hananis, e cila nuk dinte çfarë kishte ndodhur. Pietri e pyeti: Më thuaj, për kaq e shitët tokën? Ajo i tha: Po, për kaq. Atëherë Pietri i tha: Pse u bët në një mendje për të vënë në provë shpirtin e Zotit? Ja, janë të derë ata që varrosën burrin tënd, edhe që do të mbartin edhe ty që kthej. Dhe më njëherë ajo urzua të këmbët e tij e dha shpirt. Kur të rinj të hynë brenda, e gjetën të vdekur. Atëherë e morën edhe ato që andej dhe e varrosën pranë burrit të vet. Të gjithë kishën e të gjithë ata që dëgjuan këto i zuri një frikë madhe. Në popull bëheshin shumë mrekulli e shenja përmes duarve të apostujve. Të gjithë mblidheshin bashkë te portiku i Solomonit. Askush prej të tjerëve nuk guxonte të bashkohej me ta, ndërsa populli i nderonte. Kështu numri i burrave dhe i grave që besonin në Zotin rritej gjithnjë e më shumë. Të sëmurët i nxirrnin në përsheshe e i vendosnin në përshtroja e vigje, që kur të kalonte Pietri, të paktën hija e tij të binte mbi ndonjë prej tyre. Në Jeruzalem u mblodh një numër i madh njerëzish nga qytetet përreth. Ata sollën të sëmurët e ata që mundoheshin nga shpirtrat e ndyrë dhe të gjithë u shëruan. Atëherë kryeprifti e të gjithë ata që ishin me të, domethënë sekti i Saducenjve, u mbushën me smir dhe i kapën apostujt e i futën në burg. Por gjatë natës një ëngjël i Zotit hapi dyert e burgut e i nxorri prandaj e u tha: Shkoni, hyni në tempull e ja shpallni popullit të gjitha fjalët e kësaj jete të re. Kur dëgjuan këtë gjë, ata hynë në tempull në agim e filluan të mësonin njerëzit. Kur arriti kryeprifti dhe ata që ishin me të, mlodhi sinedrin e tërë pleqsinë e bijve të Izraelit dhe dërguan disa roja që të sillnin apostujt nga burgu. Por kur rojat arritën në burg, nuk i gjetën apostujt atje. Atëherë u kthyen dhe njoftuan: Ne e gjetëm burgun të mbyllur e të siguruar mirë dhe rojat e tij duke qëndruar në këmbët e dyert. Por kur i hapëm dyert, nuk gjetëm askënd brenda. Kur kryeroja i tempullit dhe kryeprifti i dëgjuan këtë fjalë, u hutuan për tyre,
dhe vrisnin mendjen se çfarë të ndodhte. Pastaj erdhi dikush e u tha: "Shikoni, njerëzit që kishit burgosur janë në tempull e po mësojnë popullin." Atëherë kryeroja bashkë me rojat shkuan dhe i morën padhun nga frika se mos populli i vriste në gur. Ata i sodhën apostujt para sinedrit dhe kryeprifti i pyeti: "A nuk ju kemi urdhëruar që të mos u mësoni njerëzve për Jezuin? Ja pra, ju e keni mbushur Jeruzalemin me mësimin tuaj e doni të rëndoj mbi ne gjaku i këtij njeriu." Pietri e apostujt u përgjigjën: "Duhet i bindemi Perëndis më shumë se sa njerëzve. Perëndia i jetërve tanë ngjalli Jezuin, të cilin ju e vrat, duke varur në trurin e kryqit. Perëndia lartësoi Jezuin në të djathën e vet, si prijës e shpëtimtar, për t'i dhënë Izraelit pendimin dhe faljen e mëkateve. Dhe ne jemi dëshmitarët e këtyre gjërave, bashkë me Shpirtin e Shenjtë, që Perëndia u ka dhuruar atyre që i binden atij." Kur dëgjuan këto fjalë, ata u zemëruan e donin t'i vrisnin. Por një farise i sinedrit me emrin Gamaliel, një mësues i ligjit të Mojsiut, që gëzonte respektin e të gjithë popullit, u ngrit dhe urdhëroi që t'i nxirrnin apostullit jashtë për pak kohë. Pastaj u tha atyre: "Burra izraelit, keni kujdes se çfarë keni ndërmend të bëni me këta njerëz. Para pak kohësh na doli Teuda e na thoshte se ishte dikushi dhe rreth tij u mblodhën gati 400 burra. Por ai u vra e të gjithë ata që i shkuan pas, u shpërndan e u zhdukën. Pasti në kohën e regjistrimit të popullsisë, na doli Judë Galileasi e njerëzit i shkuan pas. Edhe ai vdiq e të gjithë ata që i shkuan pas u shpërndan. Prandaj tani po ju them të urini larg këtyre njerëzve dhe t'i lini të shkojnë, se nëse plani apo vepra e tyre është prej njerëzve, do të dështoj. Por nëse është prej Perëndis, nuk do të mund t'i shkatroni ata, për të mos thënë që do të bëheni edhe armiq të Perëndis." Ata e dëgjuan nga Malielin dhe si e thirrën apostujt, i rrahën, i urdhëruan të mos flisnin për Jezuin dhe pastaj i lanë të lirë. Atëherë apostujt dolën nga sinedrit tërë gëzim, sepse Perëndia i kishte çmuar të denjë të poshtëroheshin për emrin e Jezuit. Çdo ditë, edhe në tempull, edhe në shtëpitë e njerëzve, u mësonin e u shpallin pa rreshtur ungjillin e Krishtit Jezu. Kapitulli 6. Ato ditë, ndërsa po rritej numri i dishepujve, besimtarët greqisht folës u ankuan ndaj besimtarëve hebrejsht folës, se vejushat e tyre po lishin pas dore gjatë shpërndarjes së përditshme të ushqimit. Atëherë të 12-et thirrën të gjithë bashkësinë e dishepujve dhe thanë: "Nuk është e drejtë të lëmë njan fjalën e Perëndis e të shërbejmë në tryez. Prandaj vëllezër, zgjidhni ndërmjet jush 7 veta me emër të mirë, të mbushur me Shpirtin e Shenjtë me urti, që t'i ngarkojmë me këtë detyrë. Ne nga ana jonë do t'i kushtojmë lutjes dhe predikimit të fjalës." Këto fjalë i pëlqyen tërë bashkësisë dhe zgjodhën Stefan, njëri i plot besime i mbushur me Shpirtin e Shenjtë, Filipin, Prokorin, Nikanorin, Timonin, Parmenin dhe Nikollën nga Antiokia, që ishte kthyer në besimin e judenjve. Këta i sollën para apostujve, të cilët u lutën e vënë duart mbi ta. Kështu fjala e Perëndis përhapej e numri dishepujve në Jeruzalem rritej shumë, po ashtu edhe shumë priftërinj pranonin besimin. Stefani, njëri plot hirë e fuqi, bënte mrekulli e shenja të mëdha në popull. Atëherë disa nga sinagoga e të ashtu quajtërve Libertin, bashkë me disa Kireneas, me disa Aleksandrin dhe me disa Judej nga Kilikia e Azia, filluan të debatonin me Stefanin. Por ata nuk mundën t'i bënin ballë urtësisë dhe Shpirtit të Shenjtë që i ndriçonte mendjen kur fliste. Atëherë ata vënë disa njerëz të thoshin se e kishin dëgjuar duke thënë fjalë hyese kundër Mojsiut e Perëndis. Kështu ata ngritën në këmbë popullin, pleqët e skribët dhe ju afruan Stefanit, e kapën dhe quan para sinedrit. Aty sollën disa dëshmitar të rrem që thanë:
Ky njeri nuk ka reshtur së foluri kundër këtij vendi të shenjtë e kundër ligjit të Mojsiut. Ne kemi dëgjuar të thotë se ky Jezu i Nazaretit do ta shkatërrojë këtë vend e do t'i ndryshojë zakonet që na ka lënë Mojsiu. Të gjithë ata që ishin ulur në sinedër pan me vëmendje dhe pan se fytyra e tij ishte si fytyra një ëngjëlli. Kapitulli 7. Atëherë kryeprifti e pyeti Stefanin: "A janë të vërteta këto gjëra?" Stefani tha: "Vëllezër dhe etër, më dëgjoni. Perëndia i lavdis ju shfaq atit ton Abrahamit kur ky ishte në Mesopotami, para se të banonte në Haran, e i tha: Dil nga toka jote e nga fisi yt dhe shko në tokën që unë do të të tregoj. Atëhera i doli nga toka e kaldenjve dhe banoi në Haran. Pasi i vdiqi ati, Perëndia e shpërnguli që andej dhe e solli në këtë tokë, ku tani banoni ju. Atje nuk i dha në trashëgimi as një këmbë tokë, por i premtoi se do t'ja jepte në pronë atij e pasardhësve të tij, edhe pse Abrahami nuk kishte ende fëmijë. Perëndia i tha se pasardhësit e tij do të jetonin si të huaj në dhe të huaj, e atje do t'i sklavëronin e do t'i keqtrajtonin për 400 vjet. Por unë do t'a gjykoj kombin të cilit ata do t'i shërbejnë, tha Perëndia, e pastaj ata do të dalin prej andej e do të më adhurojnë në këtë vend. Pastaj bëri me Abrahamin beslidhjen e rrethprerjes. Kështu Abrahamit i lindi Isaku dhe e rrethpreu ditën e 8. Isakut i lindi Jakobi, e Jakobit 12 patriarkët. Patriarkët e kishin smirë Jozefin dhe e shitën në Egjipt, por Perëndia ishte me të. Ai e çliroi nga të gjitha vuajtjet dhe i dha hir e urti përballë faraonit, mbretit të Egjiptit, që e caktoi Jozefin e pror të Egjiptit e të gjithë shtëpisë së vet. Pastaj në të gjithë Egjiptin e Kanaanin ra një zi buke. Mjerimi ishte aq i madh saqë etrit tan nuk gjenin asgjë për të ngrënë. Po kur Jakobi dëgjoi se në Egjipt kishte grur, dërgoi në fillim atje etrit tan. Herën e dytë, Jozefi u dha të njohur vëllezërve të vet dhe kështu faraoni u njoh me familjen e Jozefit. Atëherë Jozefi dërgoi dikë që të thriste atin e tij Jakobin e të gjithë farefisin, që ishin 75 vet. Kështu Jakobi shkoi në Egjipt. Ai dhe etri tan vdiqën dhe trupat e tyre i sollën në Sikem, ku u varrosën në varrin që Abrahami ua kishte blerë me një shumë argjendi bijve të Hemorit në Sikem. Ndërsa po afrohej koha e përmbushjes së premtimit që Perëndia i kishte dhënë Abrahamit, populli ynë u rrit e u shumua në Egjipt, derisa në Egjipt u bë mbret dikush tjetër, që nuk e njihte Jozefin. Ai u sol dinakrisht me kombin ton e i detyroi etrit tan t'i braktisnin fëmijët në mëshirë të fatit që të mos mbeteshin gjallë. Në këtë kohë lindi Mojsiu, që ishte i bukur në sytë e Perëndisë. Ai u rrit në shtëpinë të atit për 3 muaj. Dhe kur e braktisën, e mori e bia e faraonit dhe e rriti si të ishte biri i saj. Kështu, Mojsiu u edukua me tërë dijen e egjiptianve dhe ishte i fuqishëm në fjalë e në vepra. Kur mbushi 40 vjeç, i lindi në zemër dëshira të shkonte të shihte vëllezrit e vet, bijtë e Izraelit. Aty pa dikë të cilit po i bënin padrejtësi. Ai e mbrojti të shtypurin dhe mori shpagim duke vrarë egjiptianin. Mojsiu mendonte se vëllezrit e vet do ta kuptonin se Perëndia po i shpëtonte me anë të tij, por ata nuk e kuptuan. Të nesërmen shkoi te disa izraelitë që po grindeshin e u përpoqi të pajtonte duke u thënë: "Burra, ju jeni vëllezër, pse i bëni padrejtësi njëri tjetrit?" Por ai që po i bënte padrejtësi tjetrit e shtyu Mojsiun e i tha: "Kush të caktoi ty prijes e gjykatës mbi ne? A do të më vrasësh edhe mua sikurse vrave dje egjiptianin?" Kur dëgjoi këto, Mojsiu u largua e jetoi si huaj në dheun e Madianit, ku i lindën dy bijë. Pasi kaluan 40 vjet, Mojsiut ju shfaq një ëngjël në shkretëtirën e malit të Sinait, në flakën e një shkurreje që po digjej. Kur e pa, Mojsiu çudit me këtë pamje. Ndërsa po afrohej për të parë më mirë, zëri i Zotit tha: "Unë jam Perëndia i jetërve të tu, Perëndia i Abrahamit, Isakut e Jakobit." Mojsiu filloi të dridhej e nuk guxonte të shikonte. Atëherë Zoti i tha: "Hiqi sandalet nga këmbët, sepse vendi ku po shkel është tokë e shenjtë."
E kam parë mirë dhunën që i bëhet popullit tim në Egjipt. E kam dëgjuar rënkimin e tyre dhe kam zbritur për t'i çliruar. Tani ea të dërgoj në Egjipt. Ky ishte i njëjti Mojsi që ata nuk e kishin pranuar kur i than, kush të caktoi ty prijes e gjykatës? Tani Perëndia e dërgoi atë si prijes dhe si shpengues përmes ëngjëllit që ju shfaq në shkurre. Ky i nxori nga Egjipti dhe bëri mrekulli e shenja në tokën e Egjiptit, në detin e kuq e në shkretëtir për 40 vjet. Mojsiu është ai që u tha Izraelitëve, Perëndia do të nxjerrë nga vëllezërit tuaj një profet si unë. Kur populli ishte mbledhur në shkretëtir, i njëjti Mojsi u bë ndërmjetësi mes ëngjëllit që i fliste në malin e Sinait dhe etërve tan. Ai i mori fjalët e jetës për të na i dhënë neve. Etërit tan nuk deshën t'i bindeshin atij. Madje ju shmangën e me zemrat e tyre u kthyen në Egjipt. Ata i than Aronit, "Na bëj ca perëndi që të na prinë." Sa për këtë Mojsiun që na nxori nga dheu i Egjiptit, nuk dim gjë se ç'u bë me të. Po atë ditë ata bën një viç si idhull, i kushtuan një fli e u kënaqen me veprat e duarve të tyre. Por Perëndia u largua prej tyre e i la të adhurojnë yjet e qiellit, siç është shkruar në librin e profetëve. A më kushtove kafsh të therura e flijime 40 vjet në shkretëtir o shtëpia e Izraelit? Ju morët me vete tendën e molokut dhe yllin e Perëndis suaj Refan, shëmbëllimet që i bët vetë për t'i adhuruar, prandaj do t'ju shpërngul për te i Babilonis. Në shkretëtir e Tritan kishin tendën e dëshmis, si kurse Perëndia e kishte udhëzuar Mojsiun kur i foli dhe urdhëroi ta bënte si pas modelit që kishte parë. E Tritan e morën në dorëzim tendën dhe bashkë me Jozueun e mbartën me vete kur pushtuan tokën e paganëve të cilët Perëndia i dëboj parasyve të etërve tan. Tenda mbeti aty deri në kohën e Davidit, i cili gjeti hir para Perëndis dhe kërkoi që të gjente një vend banim për Perëndinë e Jakobit. Por ishte Solomoni ai që ja ndërtoi shtëpinë Perëndis. Megjithatë, më i larti Perëndi nuk banon në shtëpi të bëra nga duart e njerëzve. Si kur se thot profeti, qielli është froni im, e toka është shtroja e këmbëve të mia. Çfarë shtëpie do të më ndërtoni, thot Zoti, ose cili është vendi ku do të gjej pushim? A nuk i ka bërë dora ime të gjitha këto gjëra? Popull kryeneç, me zemër e vesh që nuk e dëgjojnë Perëndin, edhe ju, si kur se etrit tuaj, vazhdoni të kundërvijeni shpirtit të shenjtë. Cilin prej profetëve nuk përndoqën etrit tuaj? Ata vran paralajmëruesit e ardhjes të drejtit, ndërsa tani ju jeni bërë tradhëtarët dhe vrasësit e tij. Ju jeni ata që morën ligjin e Mojsiut, sikurse urdhëruan engjëjt, por nuk e zbatuat. Kur dëgjuan këto gjëra, ata u zemëruan e kërcëlluan dhëmbët kundër Stefanit. Por Stefani, i mbushur me shpirtin e shenjtë, ngriti sy drejt qiellit e pa lavdinë e Perëndisë dhe Jezuin që qëndronte në të djathtën e Perëndisë. Atëherë tha, ja, po shoh qiejt e hapur dhe birin e njeriut duke qëndruar në të djathtën e Perëndisë. Pra ta mbyllën veshët dhe me një britme të madhe u lëshuan kundër tij. Pastaj e zvarritën jashtë qytetit dhe e goditën në burg. Dëshmitarët i vendosën rrobat e këmbët e një njeriu që quhej Saul, ndërsa këta e godisin në burg Stefani lutej. O Zot Jezu, pranoje shpirtin tim. Pastaj e ra në gjunj dhe thirri me zë të lartë. O Zot, mos u ngarko atyre këtë mëkat. Pas e tha këto, vdiq. Kapitulli 8. Sauli e miratoi vrasjen e Stefanit. Atë ditë filloi një përndjekje e madhe ndaj kishës në Jeruzalem. Përveç aposteve të gjithë u shpërndarën në përfshatrët e Judes e të Samaris. Disa njerëz të përkushtuar ndaj Perëndis e varrosën Stefanin dhe vajtuan shumë. Ndërsa Sauli po shkatërron të kishën duke hyrë shtëpi më shtëpi, a i merë të zvarë, burë e gra dhe i fuste në burg. Mirë pa ata që ishin shpërndar, shkonin nga një vend në tjetërin duke shpallur ungjillin. Filipi zbriti në qytetin e Samaris e u predikoi atyre Krishtin. Turmat i dëgjonin me vëmendje fjalët e Filipit, sepse i dëgjonin dhe i shikonin mrekullitë që bënte.
Shpirtrat e ndyrë dilin me britma të mëdha prej shumë njerëzve që ishin të kushtuar prej tyre dhe shumë të paralizuar e të qalë u shëruan. Kështu, në atë qytet u gëzuan shumë. Në atë qytet jetonte prekohësh një njeri me emrin Simon, i cili bënte magji e i mahnitste njerëzit e Samarisë e thoshte se ishte njeri i madh. Të gjithë dëgjonin me vëmendje, që nga më të vegjlit deri te më të mëdhenjt, edhe thoshin: "Ky njeri është fuqia e madhe e Perëndisë." Dhe dëgjonin me vëmendje, sepse i kishte mahnitur për një kohë të gjatë me magjitë e tij. Por, kur i besuan Filipit që po shpallte ungjillin e mbretërisë e Perëndisë dhe emrin e Jezu Krishtit, atëherë u pagzuan burra e gra, edhe vetë Simoni besoi. Pasi u pagzua, qëndroi me Filipin e mahnitej kur shikonte mrekullitë mëdha dhe veprat e fuqishme që ndodhnin. Kur apostujt në Jeruzalem dëgjuan se Samaria e kishte pranuar fjalën e Perëndisë, dërguan atje Pjetrin e Gjonin. Këta shkuan dhe u lutën që ata të merrnin në shpirtin e shenjtë, sepse asnjëri prej tyre nuk e kishte marrë ende shpirtin e shenjtë, por vetëm ishin pagzuar në emrin e Zotit Jezu. Atëherë Pjetri e Gjoni vunë duart mbi ta dhe ata morën shpirtin e shenjtë. Kur pa Simoni se shpirti i shenjtë u dhurua përmes vënjes së duarëve të apostujve, u afroi atyre para e u tha: "Ma jepni edhe mua këtë pushtet, që kur të vë duart mbi dikë, të marë shpirtin e shenjtë." Por Pjetri i tha: "U shkatërrofshin parat e tua e ti bashkë me to, sepse mendove se mund të blesh me para dhuratën e Perëndisë. Ti nuk e as pjesë as short në këtë gjë, se nuk e ke zemrën të drejtë para Perëndisë. Pendohu për këtë mbrapshti tënden, e lutju Zotit, se ndoshta ta falat të që kisha në zemër. Në të vërtet po shoh se je i mbushur me vrerë, dhe je pengi mëkatit." Atëherë Simoni u përgjigj: "Lutjuni ju Zotit për mua, që të mos më ndodh asgjë nga këto që thatë." Pasi dëshmuan dhe predikuan fjalën e Zotit, Pjetri e Gjoni u kthyen në Jeruzalem, duke u predikuar ungjillin shumë vendeve të Samarisë. Një ëngjëll i Zotit i foli Filipit e i tha: "Ngriu e shko drejt jugut, në rrugën që zbret nga Jeruzalemi në Gazë." Ajo është një rrugë e shkret. Filipi u ngrit të shkoi. Ai pa një eunuk etiopas, zyrtar i lartë i Kandakës, mbretëreshës e Etiopasve, kujdestari tërë thesarit të saj. Ky kishte qenë në Jeruzalem për ta adhuruar e tani po kthej, i ullur në karrocën e vet duke lexuar profetin Isaia. Atëherë shpirti i shenjtë i tha Filipit: "Shkoj e hip në atë karrocë." Filipi shkoj me vrat e dëgjoj e eunukun duke lexuar profetin Isaia e i tha: "A e kupton atë që po lexon?" A i i tha: "E si mund ta kuptoj, po nuk më udhëzoj dikush." Pastaj eftoj Filipin të hipte në karrocë e të ulej pranë ti. Pjesa e shkrimit të shenjtë që a i po lexonte ishte kjo: "E quan si dele për t'u therur, si qenjë që shkon për t'u qethur pa bërzë, e ai nuk e hapi gojën, e përshtëruan dhe ja mohuan drejtsinë. E kush mund të flasë për pasardhësit e tij, sepse jetës së tij i dhan fund mbi tokë." Eunuku e pyeti Filipin: "Të lutem, për kë e thot këtë gjë profeti? Për veten e tij apo për ndonjë tjetër?" Atëherë Filipi filloi të fliste e duke u nisur nga kjo pjesë e shkrimit të shenjtë, i shpalli ungjillin, Jezuin. Ndërsa po esnin udhës, arritën në një vend ku kishte ujë dhe eunuku tha: "Ja, këtu ka ujë, çfarë më pengon të pagzohem?" Ai urdhëroi të ndalej karrocë. Filipi dhe eunuku shkuan tek ujë dhe Filipi e pagzoi. Kur doli nga ujë, shpirti i Zotit e rrëmbeu Filipin dhe eunuku nuk e pa më. Pasaj shkoi plot gëzim udhës së vet. Filipi u gjend në Zot dhe gjatë udhës u predikon të ungjillin të gjitha qyteteve, derisa arriti në Cezare. Kapitulli 9. Sauli, që vazhdonte të kërcënonte deri edhe me vdekje dishepujt të Zotit, shkoi te kryeprifti
dhe i kërkoj që këti shkruante letra për sinagogat e Damaskut, me qëllim që po të gjente do kënd që i përkishte udhës së Zotit Jezu, burra gra, t'i sillte të lidhur në Jeruzalem. Ndërsa po udhtonte e po i afrohej Damaskut, Befas shndriti përreth tij një dritë prej qiellit. Ai urzua dhe dëgjoj një zë që i tha: Saul, Saul, përse më përndjek? Saul i pyeti: Kush je ti, o Zot? Ai u përgjigj: Unë jam Jezui që ti po përndjek. Ngriu e hyr në qytet, dhe atje do të të thuat çfarë duhet të bësh. Burrët që po udhtonin në të mbetën pa fjalë, sepse e dëgjuan zërin, po nuk pan askënd. Sauli u ngrit nga toka, por edhe pse i kishte sytë të hapur, nuk shikte. Atëherë morën për dorë dhe çuan në Damask. Ai nuk shikte dhe as nuk hëngri, as nuk piu për 3 ditë. Në Damask gjendej një dishepull me emrin Hanani. Zoti i tha atij në një vegim: Hanani. Ai u përgjigj: Ja ku jam, o Zot. Zoti i tha: Ngrihu e shkote rruga që quhet e drejt, dhe kërkote shtëpije e Judës një njeri me emrin Saul, nga Tarsi. Ja, ai po lutet dhe ka parë në vegim një njeri me emrin Hanani, duke hyrë në shtëpije duke i vënë duart mbi të, që t'i kthehet shikimi. Por Hanania u përgjigj: Zot, kam dëgjuar prej shumë vetave se sa të këqija u ka bërë besimtarve të tu në Jeruzalem ky njeri, ndërsa këtu ka ardhur i autorizuar nga kryepriftërinjt për t'u vënë pranga të gjithë atyre që besojnë në ty. Por Zoti i tha: Shko, se ai është mjeti që unë kam zgjedhur për ta bërë të njohur emrin tim para kombeve pagane, para mbretërve dhe para bijve të Izraelit. Unë do t'i tregoj ati se sa shumë i duhet të vuaj për shkak të emrit tim. Atëhere Hanania shkoj në të shtëpi, vuri duart mbi Saulin dhe i tha: Vëlla Saul, Zoti Jezu që t'u shfaqë rrugës duke ardhur këtu, më ka dërguar që të shohësh përsëri e të mbushesh me shpirtin e shenjtë. Me njëherë diçka si luspa i ran nga sytë dhe ju kthye shikimi. Pastaj u ngrit, u pakzua dhe pasi hëngri ju kthye fuqia. Sauli ndenjë disa ditë me dishepujt në Damask, e me njerë filloj të predikonte Jezui në për sinagoga e të thoshte se Jezui është biri i Perëndis. Të gjitha ta që e dëgjonin, çuditeshin e thoshin: Po a nuk është ky ai që në Jeruzalem për ndoqi me dhun ata që besonin në Jezuin? A nuk erdhi këtu për të vënë pangat e për t'i quar të krye priftërinjt? Sauli forcoj gjithë një më shumë e i habiste judejnë që jetonin në Damask, duke u avërtetuar se Jezui është Krishti. Pas e kaluan disa ditë, judejnë t'i ngritën kurth për t'a vrarë, por Sauli e mori vesh kurthin e tyre. Natë ditë ata i ruanin portat e qytetit që ta vrisnin Saulin. Atëherë dishepujt e tij e morën natën, e nxorën nga e qara e një muri dhe e zbritën me një kosh. Kur arriti në Jeruzalem, ai u përpoq të bashkohej me dishepujt, por të gjithë kishin frikë për tij, sepse nuk besonin që ai ishte dishepull. Megjithatë, Barnaba e mori, e solli te apostullit dhe u tregoi se si Sauli gjatë udhëtimit kishte parë Zotin, i cili i kishte folur, e se si Sauli kishte predikuar me guxim në Damask në emrin e Jezuit. Atëherë Sauli ndenjë me apostullit dhe hynte dilte nga Jeruzalemi duke predikuar me guxim në emër të Zotit. Ai fliste e diskutonte me judejnë të greqisht folës, por ata përpiqeshin ta vrisnin. Kur vëllezërit e morën vesh këtë gjë, e quan Saulin në Cezare dhe qandej e dërguan në Tars. Ndërkohë në të gjithë Judenë, Galileën e Samarinë, kisha kishte paqe dhe përparonte duke jetuar me druetjen e Zotit e rritej me ngushëllimin e shpirtit të shenjtë. Ndërsa Pietri po përshkonte gjithë krahinët përreth, shkoi edhe te besimtarët e krishterë që jetonin në Lidë. Atje gjeti një njeri me emrin Enea, i cili kishte 8 vjet që dergjej në shtrat i paralizuar.
Atëherë Pietri tha: Enea, Jezu Krishti po të shëron. Ngriu dhe rregulloje shtratin. Ai u ngrit më një herë. Të gjithë banorët e Lidës e të Sharonit e panë këtë e u kthyen te Zoti. Në Jope jetonte një grua besimtare me emrin Tabita, që e përkthyer do të thot gazel. Ajo bënte shumë vepra të mira e jepte shumë lëmosh. Ato ditë ajo u sëmurë e vdiq. Pasi e lanë me ujë, e vendosën në dhomën e sipërme. Lida ishte afër Jopës dhe dishepujt, kur dëgjuan se Pietri ishte aty, dërguan tek ai dy burra me këtë lutje: Ejet e ne pavones. Atëherë Pietri u ngrit e shkoi me ta. Kur arriti, e quan te dhoma e sipërme. Të gjithave jushat ju ofruan, duke qarë e duke i tërguar tunikat e rrobat e tjera që kishte bërë gazela kur kishte qenë gjallë. Pietri nxorri të gjithë për jashta dhe ra në gjunjë e u lut. Pastaj ju drejtua së vdekurës e tha: Tabita, ngriu. Atëherë ajo hapi syt, pa Pietrin dhe u ngrit ndenjur. Pietri dha dorën dhe ngriti në këmbë. Pastaj thirri vëllezërit e krishterë dhe vejushat dhe u atregoi Tabitën gjallë. E gjithë Jopa e mori vesh këtë gjë e shumë veta besua në Zotin. Ndërkohë Pietri qëndroi në Jop për pak kohë me një farë Simoni që ishte lëkur punues. Kapitulli 10. Në Cezare jetonte një njeri me emrin Kornel. A ishte centurion i asaj që quaj kohorta italike. Korneli ishte i përkushtuar ndaj Perëndis dhe e druante atë bashkë me të gjithë ata të shtëpisë vet. Ai i jepte shumë lëmosh popullit dhe i lutej Perëndis. Një pasdite, rreth orës 3, ai pa qartë në një vegim një ëngjël të Perëndis që shkoi tek ai e i tha: Kornel. Ai i anguri syt e i friksuar i tha: Çfar ka, o Zot? Ëngjëlli i tha: Lutjet dhe lëmoshat e tua kanë arritur para Zotit, dhe ai të ka kujtuar. Dërgo tani në Jop ndonjë njeri te Simoni, që quhet Pietër. Ai po rritet Simon lëkurpunuesi, që ka shtëpinë afër detit. Kur u largua ëngjëlli që foli me të, Korneli thirri dy nga shërbëtorët e vet, ndërsa nga radhët atyre që shërbenin, thirri një ushtar që ishte i përkushtuar ndaj Perëndis. Pasi u tregoi gjithçka, i dërgoi në Jop. Të nesërmen rreth mesditës, ndërsa ata po esnin apo i afroheshin qytetit, Pietri hipi në tarac për të lutur. Atë e mori Uria, donte të hante, ndërsa po i përgatisin ushqimin, pati një vegim. Ai pa qiellin të hapur e diçka si një pëlhur të madhe që zvriste e ulej në tokë mbajtur në të katër cepat. Në pëlhur gjendeshin të gjitha llojet e katërkëmbshëve, të zvarranikëve të tokës e të shpendëve të qiellit. Atëherë dëgjoi një zë që i tha: Ngrihu, Pietër. Therë e ha. Por Pietri tha: Kurse si, o Zot? Unë nuk kam ngrën kuras që të papastërit të ndyrë. Zëri i tha përsëri për të dytën herë: Mos e quaj të papastër atë që ka pastruar Perëndia. Kjo gjë përsëri tre herë, e ajo që kishte parë Pietri u ngrit në qiell. Pietri po përpiqej të kuptonte domethënien e vegimit që kishte parë teksa binin njerëzit e Kornelit. Ata ishin te porta e po pyesnin për shtëpinë e Simonit. Pasaj thirën e pyetën nëse rrinte aty Simoni që quaj Pietër. Ndërkohë që Pietri ende kishte në mendje vegimin, shpirti i shenjtë i tha: Po të kërkojnë tre burra. Tani ngrihu, zbrit poshtë e shko me ta pa nguruar, se i kam dërguar unë. Pietri zbriti te këta njerëz e tha: Unë jam ai që po kërkoni. Pse keni ardhur? Ata i than: Korneli centurioni është njeri i drejtë dhe e druan Perëndin. Për të flet mirë tër kombi judejve. Atë e udhëzoi një ëngjëll i shenjtë të të thrasë në shtëpinë e tij dhe të dëgjojë çfarë ke për t'i thënë. Atëherë Pietri ftoi të hyjnë të rrinin në atë shtëpi.
Të nesërmen, ajo ngritë e shkoj me ta. Disa prej vlezërve besimtar nga Jopa shkuan me të. Një ditë më pas arritën në Cezare. Korneli po i priste dhe kishte thirrur të afërmit e miqtë ngushtë. Kur hyri Pietri, Korneli i doli para dhe i ra ndër këmbë për ta adhuruar. Por Pietri e ngriti e i tha: "Ngriu, edhe unë njeri jam." Ndërsa po fliste me Kornelin, hyri brenda dhe gjeti shumë njerëz që ishin mbledhur atje. Atëherë u tha: "Ju e dini se për një jude është e palejushme të shoqërohet me një të huaj apo të hyjë në shtëpinë e tij. Por Perëndia më ka treguar se nuk duhet të quaj më askënd të papastër apo të ndyrë. Prandaj erdha pa kundërshtuar kur dërguat njerëz për të më thirrur. Tani po ju pyes, pse më thirrët?" Korneliu përgjigj: "Para 4 ditësh, pikërisht në këtë kohë, në orën 3, kur po lutesha në shtëpinë time, pa pritur qëndroi para meje një njeri i veshur me rroba të shëndritshme. Ai më tha: Kornel, Perëndia e ka dëgjuar lutjen tënde dhe i ka kujtuar lëmoshat e tua. Prandaj dërgo njerëz në Jop e kërko Simonin, që quhet Pietër. Ai po rri në shtëpinë e Simon lëkurpunuesit, afër detit. Atëherë unë më njëherë dërgova njerëz te ti, e ti bëre mirë që erdhe. Tani ne jemi të gjithë këtu para Perëndis për të dëgjuar gjithçka që të ka urdhëruar Zoti të thuash." Atëherë Pietri filloi të fliste: "Me të vërtet po e kuptoj se Perëndia nuk mban anën e askujt. Kushdo që e druan Perëndin dhe bën atë që është e drejtë, nga çdo komb qoftë, gjen pëlqim te Perëndia. Ju e njihni fjalën që i ka dërguar ai popullit Izraelit, duke predikuar ungjillin e paqes përmes Jezu Krishtit. Ai është Zoti i të gjitha gjërave. Ajo fjalë është përhapur nëpër Jude, duke filluar që nga Galileja, pas pagëzimit që predikoi Gjoni, dhe tregon se si Perëndia e vajosi Jezuin nga Nazareti me shpirtin e shenjtë e me fuqi, se si ai shkoi nga një vend në tjetrin, duke bërë mirë e duke shëruar të gjithë ata që ishin nën pushtetin e djallit, sepse Perëndia ishte me të. Ne jemi dëshmitar të gjitha gjërave që bëri ai në Jude e në Jeruzalem. Ata e vranë, duke e varur në trurin e kryqit. Por ditën e tretë Perëndia e ngjalli dhe bëri që t'i shfaqej jo të gjithë popullit, por neve që ishim të zgjedhur nga Perëndia si dëshmitar dhe që hëngrëm e pim me të pasi u ngjall prej të vdekurve. Jezui na urdhëroi t'i predikojmë popullit e të dëshmojmë se Perëndia ka caktuar pikërisht atë si gjykatës të të gjallëve e të të vdekurve. Të gjithë profetët dëshmojnë për të e thonë se kushdo që beson në të merr faljen e mëkateve përmes emrit të tij." Ndërsa Pietri po fliste ende, shpirti i shenjtë zbriti mbi të gjithë ata që dëgjonin. Të krishterët e rreth prerë që kishin ardhur me Pietrin u çuditën se si dhurata e shpirtit të shenjtë ju dha edhe paganëve, dhe i dëgjuan duke folur në gjuhë, duke madhëruar Perëndin. Atëherë Pietri tha: "A mund t'u ndaloj njeri ujin e pagëzimit këtyre njerëzve që morën shpirtin e shenjtë sikurse edhe ne?" Pastaj i urdhëroi të pagëzoheshin në emrin e Jezu Krishtit. Atëherë ata i kërkon të rrinte për disa ditë. Kapitulli 19. Apostlit dhe vëllezërit që ishin në Jude dëgjuan se edhe paganët e kishin pranuar fjalën e Perëndis. Kur Pietri shkoi në Jeruzalem, të krishterët e rreth prerë e sulmuan me fjalë dhe i thanë: "Ti hyre në shtëpinë e njerëzve të parreth prerë dhe hëngre me ta." Atëherë Pietri u tregoi hollësisht çfarë kishte ndodhur. "Isha në qytetin e Jopës dhe po lutesha, kur i rrëmbyer nga shpirti i shenjtë të pashë një vegim. Diçka si një pëlhurë e madhe po zbriste, dhe mbajtur në të katër cepat, ulej nga qielli deri tek unë. Kur e vështrova nga afër vura re e pash katër këmbësh të tokës, e gërsira, rrëshqanor dhe shpendë të qiellit. Atëherë dëgjova një zë që më tha: Ngriu Pietër, therr e ha." Por unë thash:
kurse si o Zot, sepse nuk kanë hyrë asnjëherë në gojën time gjëra të papastra e të ndyra. Pastaj zëri nga qielli më tha për të dytën herë: mos e quaj të papastër atë që ka pastruar Perëndia. Kjo gjë u përsëri tre herë. Pastaj të gjitha u ngritën përsëri në qiell. Pastaj më një herë tre burra, që i kishin dërguar tek unë nga Cezarea, erdhën te shtëpia ku po rrinim ne. Shpirti i shenjtë të më tha të shkoja me ta pa nguruar. Me mua erdhën edhe këta gjashtë vëllezër besimtar dhe hym në shtëpinë atij njeriu. Ai na tha se kishte parë një ëngjël që ishte shfaqur në shtëpinë e tij dhe i kishte thënë: dërgo njerëz në Jopë të marrin Simonin që e thrasin Pjetër. Ai do të të thotë fjalët me të cilat ti dhe shtëpia jote do të shpëtohen. Kur fillova të flisja, shpirti i shenjtë të zbriti mbi ta si kurse kishte zbritur mbi ne në fillim. Atëherë më kujtua fjala e Zotit që tha: Gjoni pagëzon me ujë, ndërsa ju do të pagëzoheni me shpirtin e shenjtë. Nëse Perëndia u dha paganëve të njëjtën dhurat që na ka dhënë neve kur besuam në Zotin Jezu Krisht, kush isha unë që të pengoja Perëndin? Kur dëgjuan këtë gjëra, ata u qetësuan dhe përlëvduan Perëndin duke thënë: atëherë Perëndia u ka dhënë edhe paganëve pendimin që u dhëheq drejt jetës. Ata që ishin shpërndar për shkak të përndjekës që nisi pas vdekjes së Stefanit, shkuan deri në Fenik, në Qipro e Antioki, por u ashpallnin fjalën e Zotit vetëm judejve dhe askujt tjetër. Mes tyre ishin dhe disa burrë nga Qipro dhe Kirena, të cilët të rrugës për në Antioki u ashpallën ungjillin Zotin Jezu edhe judejve greqisht folës. Dora e Zotit ishte me ta dhe një numër i madh besuan e u kthyen te Zoti. Lajmi për këtë gjë arriti në vesh të kishës në Jeruzalem dhe ata dërguan Barnabën të shkonte deri në Antioki. Kur ai arriti atje dhe pa hirin që Perëndia u kishte dhënë besimtarve, u gëzua dhe i porositi të gjithë që t'i qëndronin besnik Zotit me gjithë zemër. Barnaba ishte njeri i mirë, i mbushur me shpirtin e shenjtë e me besim. Kështu një numër i madh njerëzish besoi në Zotin. Pastaj Barnaba shkoi në Tars për të kërkuar Saulin. Kur e gjeti, e solli në Antioki. Ata qëndruan aty një vit të tërë me kishën dhe mësuan shumë njerëz. Në Antioki dishepujt u quajtën të krishterë për herë të parë. Në ato ditë në Antioki erdhën disa profet nga Jeruzalemi. Njëri prej tyre që quhej Hagab tregoi me anë të Shpirtit të Shenjtë se do të binte një zi e madhe buke në tërë botën, gjë që ndodhi në kohën kur perëndori ishte Klaudi. Atëherë dishepujt vendosën që secili prej tyre, sipas mundësive që kishte, të jepte diçka për të ndihmuar vëllezërit besimtar që ishin në Jude. Dhe ashtu bën. Ndihmën u dërguan pleqjve të kishës me Barnabën dhe Saulin. Kapitulli 12. Në atë kohë, mbreti Herod filloi të përndjek disa nga besimtarët e kishave. Jakobin, vëllain e Gjonit, ai e vrau me shpatë. Kur pa se kjo gjë u pëlqeu judenjve, urdhëroi të kapnin edhe Pjetrin. Ishin ditët e fesës së bukëve të pambrujtura. Pasi e kapi, Herodi e futi në burg dhe u adërzoj 4 grupeve me nga 4 ushtarë që ta ruonin, me qëllim që pas Pashkës ta nxirrte para popullit. Kur Pjetri ishte në burg, kisha i lutej Perëndis me gjithë zemër për të. Natën, përpara se Herodi ta nxirrte Pjetrin para popullit, Pjetri i lidhur me 2 zinxhir po flinte mes 2 ushtarëve, ndërsa rojat para derës ruanin burgun. Pa pritur u shfaq një ëngjëll i Zotit dhe qelin e ndriçoi një dritë. Ai e preku Pjetrin në brinjë dhe i tha: ngriu shpejt. Dhe më njëherë zinxhirët i ran nga duart. Pastaj ëngjëlli i tha: vëre brezin e mbathi sandalet. Pjetri u bind, pastaj i tha: mbështillu me mantel dhe më ndiq.
Pietri doli e shkoi pas li pa e ditur nëse ajo që po i ndodhte me ëngjullin ishte e vërtetë apo jo. Ai mendonte se po shihte një vegim. Kur kaluan në rojen e parë të dytë, arritën te dera e hekurt që çonte në qytet. Ajo u hap vet. Ata dolën dhe ecën në një rrugë dhe ëngjulli u largua nga ai më njëherë. Atëherë Pietri erdhi në vete e tha: Tani e di me të vërtet se Zoti dërgoi ëngjëllin e tij e më çliroi nga duart e Herodit. E nga gjithçka që ju dejnë të kishin ndërmend të bënin me mua. Kur e kuptoi këtë gjë, shkoi në shtëpinë e Marijës, nënës së Gjonit, që e quonin edhe Mark. Aty ishin mbledhur shumë veta e paluteshin. Ai trokiti në derën e jashtme. Një shërbëtore me emrin Rod erdhi të hapte derën. Kur dëgjoi zërin e Pietrit, ajo u gëzua aq shumë saqë në vend që të hapte derën, shkoi me vrap brenda dhe lajmëroi se Pietri ishte te dera. Ata i than: Ti nuk je në vete. Por ajo nguli këmbë se ishte e vërtet. Ata i than: Është ëngjëlli i ti. Ndërsa Pietri vazhdonte të trokiste. Kur e hapën derën, ata e panë dhe mbetën të mahnitur. Ai u a bëri me dorë që të mos flisnin dhe u tregoi se si Zoti e kishte nxjerrë nga burgu. Atëherë u tha: Tregojani këtë Jakobit dhe vëllezërve. Pastaj doli dhe shkoi në një vend tjetër. Kur zbardhi dita, rojat i zuri paniku kur panë se Pietri nuk ishte aty. Herodi e kërkoi, por nuk e gjeti. Atëherë i mori në pyetje rojat dhe i urdhëroi që t'i vrisin. Pastaj Herodi shkoi nga Judea në Cezare dhe qëndroi aty. Herodi ishte shumë i zëmruar me banorët e Tirit e të Sidonit. Atëherë ata ranë në një mendje, shkuan tek ai dhe pasi ja mbushën mendjen blastit në poncit të dhomës së mbretit, kërkuan paqe sepse vendi i tyre i merrte ushqimet nga mbretëria e tij. Në ditën e caktuar, Herodi u vesh me rrobat mbretërore, u ul në pron dhe mbajti një fjalim. Populli bërhoriste: Ky është Zot Perëndie, e jo njeriu. E më njëherë një ëngjëll i Zotit e goditi Herodin, me që ai nuk i dha lavdi Perëndis. Ai i dha shpirti brejtur nga krimbat. Dhe fjala e Perëndis përhapi gjithnjë më shumë. Barnaba e Sauli, pasi e përfunduan detyrën për të quar ndihmën besimtarve të Jeruzalemit, u kthye në Antioki dhe morën në vete Gjonin që quaj edhe Mark. Kapitulli 13. Në kishën e Antiokis kishte profetë mësues, Barnaba, Simeoni që quaj Niger, Luci nga Kirena, Manaeni, shok fëmirie i Herod Tetrarkut dhe Sauli. Ndërsa po adhuronin Zotin e po agjeronin, shpirti i shenjtë tha: Mindani më njan Barnabën e Saulin, për veprën për të cilën i kam thirrur. Pastaj pasi agjëruan dhe u lutën, vun duart mbi ta dhe i nisën. Barnaba e Sauli, të dërguar nga shpirti i shenjtë, shkuan në Seleuki dhe prej aty lundruan për në Kipro. Kur arritën në Salamin, e shpallën fjalën e Perëndis nëpër sinagogat e judenjve. Kishin edhe Gjonin që i ndihmonte. Pasi përshkuan të rishullin deri në Pafo, takuan një farë magjistari, një profet të rrem jude me emrin Barjezu. A ishte miki prokonsul Sergj Palit, një njëri menqur, që i thirri Barnabën e Saulin dhe kërkoj të dëgjonte fjallën e Perëndis. Por magjistari e Lima, se kështu përkthejt e emri ti, ju këndërbua tyre dhe u mundua ta largonte prokonsulin nga besimin. Por Sauli, që quaj edhe Pal, i mbushur me shpirtin e shenjt, i anguli syt dhe i tha: Ti, biri djallit, armiki çdo drejtësie, plot me mashtrim e dinakri, a nuk do të heqësh dorë nga shtrembërimi i udhëve të drejta të Zotit? Por ja, dora e Zotit është kundër teje, do të verbohesh e nuk do të shohësh diellin për një farë kohë. Atë e rrethuan më njëherë mjegulla e errësira dhe filloi të sillej rreth e përqark duke kërkuar dikë që ta mbante për dore. Kur prokonsulli pa se çfarë kishte ndodhur, besoi dhe mbeti i habitur me mësimin e Zotit. Ata që ishin me Palin lëndruan nga Pafosi dhe arritën në Perg të Pamfilis,
ndërsa Gjoni u nda prej tyre dhe u kthye në Jeruzalem. Ata nga Perga vazhduan rrugën e shkuan në Antioki të Pisidis. Një të shtunë hynë në sinagogë e ulën. Pas leximit të ligjit të Mojsiut e të profetëve, krerët e sinagogës dërguan dikë që të thoshte: Vëllezër, nëse keni ndonjë fjalë për të këshilluar popullin, thojeni. Atëherë Pali u ngrit, bëri shenjë me dorë e tha: Burra izraelit e ju që druani Perëndin, dëgjoni. Perëndia i popullit të Izraelit zgjodhi etri tan dhe e bëri të madh popullin ton kur ishte në Egjipt. Ai nxori qendej me krahun e tij të fuqishëm dhe i duroi për rreth 40 vjet në shkëtetir. Pas i shkatroi 7 popuj në tokën e Kanaanit, u dha atyre tokën si trashëgimi për rreth 450 vjet. Pastaj u dha gjykatës deri në kohën e profetit Samuel. Pastaj ata kërkuan të kishin një mbret, dhe Perëndia u dha Saulin, birin e Kishit, burr nga fisi i Benjaminit, që mbretroi për 40 vjet. Pasi e hoqi atë, u dha për mbret Davidin, për të cilin dëshmoi: Gjeta Davidin, birin e Jeseut, njeri sipas zemrës sime, ai do t'i plotësoj tërë dëshirat e mia. Perëndia, sikur se kishte premtuar, i soli Izraelit nga pasardhësit e këtij njeriu një shpëtimtar, Jezuin. Përpara se të vinte Jezui, Gjoni i kishte predikuar gjithë popullit të Izraelit të pendohej e të pagëzohej. Kur ishte në fund të shtektimit të tij, Gjoni tha: Kush mendoni se jam unë? Unë nuk jam ai që prisni, por ai po vjen pas meje dhe unë nuk jam i denj as t'ia zgjidh sandalet. Vlezër, pasardhës të Abrahamit e ju të tjerë që druani Perëndin, lajmi i këtij shpëtimi na është të dërguar neve. Banorët e Jeruzalemit e krerët e tyre nuk e njohën Jezuin dhe as nuk i kuptuan fjalet e profetëve që lexohen çdo të shtunë. Ata i përmbushën fjalet e kësaj profecie duke e dënuar atë. Edhe pse nuk gjetën shkak për ta dënuar me vdekje, i kërkuan Pilatit ta vriste. Pasi përmbushën gjithçka që ishte shkruar për të, e zbritën nga druri i kryqit dhe e vunë në varr. Por Perëndia e ngjalli prej të vdekurve. E për shumë ditë Jezu ju shfaq atyre që shkuan me të nga Galileja në Jeruzalem. Tani ata janë dëshmitarët e tij para popullit. Ne po ju shpallim ungjillin, lajmin e mirë, se atë që u kishte premtuar etërve tan, Perëndia e përmbushi për ne që jemi bijtë e tyre me ngjalljen e Jezuit. Edhe në psalmin e dytë shkruhet: Ti je birim, të kam lindur sot. Perëndia e ngjalli prej të vdekurve që ai të mos kthehej më në kalbje, dhe për këtë ka thënë: Unë do t'ju jap juve premtimet e shenjta që i dhash Davidit. Prandaj, në një psalm tjetër ka thënë: Nuk do të lejosh që i shenjtë tyjt të shohë kalbjen. Davidi në kohën e tij i shërbeu planit të Perëndisë dhe vdiqe u varros pranë etërve të vet dhe u kalb. Por ai të cilin Perëndia e ngjalli nuk u kalb. Prandaj, dijeni mirë, o vëllezër, se përmes këtij njeriu juve ju shpallet falje e të gjitha mëkateve, prej të cilave nuk mund të bëheshi të drejtë sipas ligjit të Mojsiut. Përmes Jezuit bëhen të drejtë të gjithë ata që besojnë. Ruhuni pra, që të mos ju ndodh juve ajo që thanë profetët: Shikoni o përbuzës, mrekullohuni e zhdukuni, sepse unë do të bëj një vepër të tillë në ditët tuaja. Vepër që nuk do ta besonit kur, edhe po t'ua thoshte dikush. Kur Pali e Barnaba po dilin, populli ju lut që t'u flisnin përsëri për këto gjëra të shtunën tjetër. Kur u shfërndan prej sinagogës, shumë nga judenjtë dhe nga ata që ishin kthyer në besimin e judenjve, shkuan pas Palit e Barnabës, të cilët u folën e i porositën që të vazhdonin të qëndronin të fortë në hirin e Perëndisë. Të shtunën tjetër u mblodh gati tërë qyteti për të dëgjuar fjalën e Zotit. Por kur judenjtë i pan turmat, u mbushën me smirë dhe duke thënë fjalë fyese kundërshtonin ato që thoshte Pali. Atëherë Pali e Barnaba folën me guzim: Ishte e nevojshme që fjala e Perëndisë t'ju shpallej juve më parë, me që ju po idhni poshtë atë dhe nuk e çmoni veten të denjë për jetën e mëshuar. Tani ne du të drejtohemi kombeve pagane. Në të vërtet, Zoti na ka urdhëruar kështu:
të kam caktuar të jesh dritë për kombet që të qosh shpëtimin deri në skajet e dheut. Kur e dëgjuan këtë, paganët u gëzuan dhe përlëvduan fjalën e Zotit. Ata që ishin caktuar për jetën e amshuar, besuan në Jezuin. Kështu fjala e Zotit përhapej në mbarë të krahinë. Por judenjt nxitën gratë e shoqërisë së lartë, që ishin të përkushtuar ndaj Perëndisë, si dhe parinë e qytetit, dhe kur disën një përndjekje kundër palit e Barnabës, e i dëbuan nga krahinë e tyre. Atëherë, ata shkundën pluhurin nga këmbët si shenjë kundër tyre dhe shkuan në ikon. Dishepët ishin të mbushur plot me gëzim e me shpirtin e shenjtë. Kapitulli 14. Në ikon, Pali e Barnaba hynë në sinagogën e judenjve dhe folën në një mënyrë të tillë sa që një numër i madh judenjsh dhe paganësh besuan në Jezuin. Por judenjtë që nuk besuan, i mbushën me liksi shpirtrat e jo hebrejve dhe i ngritë kundër vëllezërve besimtarë. Megjithatë, Pali e Barnaba ndenjën aty për shumë kohë, duke folur me guxim për Zotin. Zoti u jepte atyre fuqinë që të bënin mrekulli e shenja, duke dëshmuar kështu se predikimi i tyre për hirin e tij ishte i vërtet. Banorët e qytetit u përqan. Disa ishin me judenjt e disa me apostull. Kur paganët dhe judenjt bashkë me krerët e tyre bën plan që t'i keqtrajtonin e t'i vrisin me gur, apostullët e morën vesh dhe shkuan në Listër e Derbë, qytete të Likaonis, si dhe në fshatrat përreth. Aty vazhduan të shpallnin ungjillin. Në Listër gjetën një njeri me këmbët të paralizuara që në bark të nënës. Ai rrinte ulur dhe nuk kishte ecur kurrë. Pali e patë me vëmendje dhe kur vuri re se ai besonte se do të çërohej, i tha me zë të lartë: "Ngriu në këmbë." Atëherë ai u ngrit në këmbë e filloi të ecte. Kur pan se ç'bëri Pali, turma bërtitën në Likaonisht e than: "Perëndit kanë zbritur te ne në formë njeriu." Ata e quajtën Barnabën Zeus, dërsa Palin Hermes, sepse ishte ai që priste më shumë. Prifti i Zeusit, tempulli i cilit ishte jashtë qytetit, solli dema e kurorat të dyrë dhe së bashku me turmat donin të kushtonin flijime. Kur dëgjuan të gjë, dy apostujt, Barnaba e Pali, grisën në rrobat dhe dolën me vrap të turmat duke vërtitur: "O burra, çfarë po bëni kështu? Ne jemi njerëz si ju. Ne ju sjellim ungjillin që të ktheheni nga këto gjëra të kota te Perëndia i gjallë, që krijoi qiellin, tokën, detin e gjithçka gjendet në to. Në kohën e breznive të kaluara i ka lejuar të gjitha kombet të ndiqnin udhët e tyre. Megjithatë, ai ka dhënë dëshmi për veten e tij duke bërë vepra të mira. Ju ka dhënë shi nga qielli e stinë të begata, duke u dhënë ushqim e duke i gëzuar zemrat tuaja." Edhe pas këtyre fjalëve, i mbajtën me vështërsi turmat që të mos u kushtoni flijime. Por aty erdhën disa judej nga Antiokia e Ikoni dhe i bën turmat për vete. Atëherë e goditën Palin me gur dhe e tërhoqën zvarr jashtë qytetit, duke menduar se kishte vdekur. Kur dishepujt u mblodhën për rrethi, ai u ngrit dhe hyri në qytet. Të nesërmen shkoi me Barnabën në Derbë. Pasi e shpallën ungjillin atë qytet dhe bën shumë dishepuj, u kthyen në Listër, në Ikon e në Antioki. Aty u afërcuan shpirtrat dishepujve dhe u dhanë zemër që të vazhdonin në besim, duke u thënë: "Duhet të kalojmë shumë mundime për të hyrë në mbretërinë e Perëndisë." Në çdo kishë ata zgjodhën pleqtë drejtues dhe me agjërim e lutje i aparaqitën Zotit, në të cilin kishin besuar. Pasaj kaluan në përpisidi dhe arritën në Pamfili. Atëherë e predikuan fjallën e Zotit në Pergë dhe shkuan në Atali. Që aty lundruan për në Antioki, në qytetin ku Perëndia u kishte besuar hirin për veprën që kishin përfunduar. Kur arritën, e mblodhën kishën, i dërguan gjithçka që kishte bërë me ta Perëndia dhe se si ai u kishte hapur derën e besimit kombeve pagane.
Pali dhe Barnaba ndenjën atje me di shepujt për shumë kohë. Kapitulli 15. Disa veta erdhen nga Judea dhe i msonin vëllezërit besimtar kështu. Nëse nuk rrethpriteni sipas zakoneve të Mojsiut, nuk mund të shpëtoheni. Atëherë pati një zëng të fortë mes tyre dhe palit e Barnabës, sepse nuk ishin në një mendje. Kështu u caktua që Pali, Barnaba dhe disa prej atyre që kishin ardhur nga Judea, të shkonin në Jeruzalem e të flisnin për këtë çështje me apostujt e me pleqt e kishës. Kisha i përcolli dhe u dha çfarë u nevojitej për udhtim. Kur kaluan nëpër Fenike e Samari, kudo që shkonin, tregonin për kthimin e besim të kombeve pagane. Të gjithë vëllezërit besimtar u gëzuan shumë. Kur arritën në Jeruzalem, kisha, apostit dhe pleqt i mirë pritën. Ata u tregon gjithçka që kishte bërë Perëndia përmes tyre. Atëherë disa nga ata që i përkisnin sektit të fariseve e që kishin besuar në Jezuin, u ngritën e thanë: Paganët e kthyer në besim duhet të rrethpriten dhe të urdhërohen të zbatojnë ligjin e Mojsiut. Apostujt e pleqt u mblodhën për ta shqyrtuar këtë çështje. Pas një diskutimi të gjatë, Pietri u ngrit e u tha: Vëllezër, ju e dini se para disa kohësh mes nesh, Perëndia më zgjodhi mua që nëpërmjet meje kombet pagane të dëgjojnë fjalën e Ungjillit dhe të besojnë. Perëndia që njeh zemrat e njerëzve dëshmoi se i pranon ata, duke u dhënë shpirtin e shenjtë, ashtu siç na e dha edhe neve. Ai i pastroi zemrat e paganëve me anë të besimit, dhe kështu nuk bëri asnjë dallim ndërmjet nesh dhe atyre. Tani pra, pse po e vini në provë Perëndin duke u vënë dishepujve në qafë një zgjedhje që nuk e kanë mbartur dot as etrit tan dhe as ne? Përkundrazi, ne besojmë se do të shpëtohemi përmes hirit të Zotit Jezu, sikurse do të shpëtohen edhe ata. Ata heshtën të gjithë dhe dëgjonin Barnabën e Palin që tregonin për të gjitha mrekullitë e shenjat që Perëndia kishte bërë përmes tyre mes kombeve pagane. Pasi mbaruan së foljuri këta, Jakobi tha: Vëllezër, më dëgjoni. Simon Pietri na tregoi se si për herë të parë Perëndia u përkujdes për të bërë nga paganët një popull që t'i përkas atij. Kjo përkon me fjalët e profetëve, sikur se shkrimi i shenjtë: Pas këtyre gjërave, unë do të kthehem e do ta ringre tendën e Davidit, që është rrëzuar. Do ta ringre nga rënojat e saj e do ta lartësoj sërish, kështu që të gjithë njerëzit e tjerë të mund ta kërkojnë Zotin e po ashtu edhe të gjithë paganët që janë bërë populli im. Kështu thot Zoti që i bën këto gjëra të njohura që nga mshimi. Prandaj mendoj se nuk duhet t'u vëmë barë paganëve që kthehen te Perëndia, por duhet t'u shkruajmë që të heqin dorë nga mishi i ndotur që është flijuar idhujve, nga kurvëria, nga ngrënia e kafshëve të mbytura e nga pirja e gjakut. Urdhërimet e Mojsiut njihen mirë, sepse që nga kohët e shkuara janë lexuar çdo të shtun nga ata që i kanë predikuar në sinagogat e çdo qyteti. Atëherë apostujt dhe pleqtë, me përqimin e të gjithë kishës, menduan të zgjidhnin disa prej tyre për t'i dërguar në Antioki me Palin e Barnabën. Këta ishin Juda, që e quonin Barsab, dhe Sila, njerëz me rëndësi ndër vëllezërit besimtar. Ata shkruan me dorën e tyre: Vëllezërit apostuj dhe pleqtë e kishës, u shkruajnë vëllezërve besimtar që vinë nga kombet pagane e që janë në Antioki, në Siri e në Kiliki, për shëndetje. Me që kemi dëgjuar se disa që kanë dalë prej nesh, por që nuk janë dërguar nga ne, ju kanë trazuar me fjalë që pështjellojnë shpirtin, kemi vendosur me një mendje që të zgjedhim disa njerëz e t'i dërgojmë te ju së bashku me fort të dashurit tan Barnabën e Palin, që kanë vënë jetët e tyre në rrezik për emrin e Zotit ton, Jezu Krisht. Kemi dërguar Judën e Silën, që do t'jo tregojnë vetë me gojën e tyre këto gjëra. Shpirti i shenjtë dhe ne kemi menduar se nuk duhet t'ju ngarkojmë barë të tjera, përveç atyre që janë të nevojshme,
hiq një dorë nga flijimet që u kushtohen idhujve, nga pirja e gjakut, nga ngrënia e kafshëve të mbytura nga kurvëria. Do të bëni mirë të ruheni nga këto gjëra. Ju prift e mbara. Atëherë ata u nisën e shkuan në Antioki, mlodhën popullin e u dorëzuan letrën. Kur e lexuan letrën, u gëzuan me këtë porosi që i ngushëlloi. Juda e Sila, që ishin vetë profet, folën shumë për të dhënë zemër vëllezërve e për t'i forcuar. Pas e kaluan disa kohë aty, vëllezërit i nisën në paqe tek ata që i kishin dërguar. Por Pali e Barnaba qëndruan në Antioki dhe me shumë të tjerë mësonin njerëzit dhe shpallnin ungjillin e fjalën e Zotit. Pas disa ditësh Pali i tha Barnabës: "Të kthehemi e të takojmë vëllezërit besimtarë në të gjitha qytetet ku kemi predikuar fjalën e Zotit e të shohim si i kanë punët." Barnaba donte që të merrnin edhe Gjonin që quhej Mark. Por Pali nguli këmbë që të mos e merrnin me vetë atë që ishte ndarë prej tyre në Pamfili e nuk i kishte shoqëruar në veprën e tyre. Ata u grindën kaq shumë sa që u ndan nga njëri tjetri dhe Barnaba mori Markun e lundroi për në Kipro. Pali zgjodhi Silën dhe u nis pasi vëllezërit ia besuan Palin hirit të Zotit. A i shkoj në për Siri e Kiliki dhe i forcon të kishat. Kapitulli 16. Pali arriti në Derbë e pastaj edhe në Listër. Atje jetonte një dishepull me emrin Timote. Nëna e tij ishte judease që kishte besuar në Jezuin, dërsa jati ishte grek. Për të flisnin mirë vëllezërit besimtar në Listër e në Ikon. Pali deshi që Timoteu ta shoqëronte, prandaj e mori me vete dhe e rreth preu për shkak të judejve që jetonin atë vende, sepse të gjithë dinin se jati ishte grek. Ndërsa shkonin nga qyteti në qytet, i njoftonin njerëzit për vendimin që ishin marrë nga apostullit e pleqtë kishës në Jeruzalem dhe i porositnin që t'i zbatonin. Kështu kishat forcoheshin në besim dhe rriteshin në numër çdo ditë. Ata kaluan në për krahinën e Frigjis e të Galatis, sepse shpirti shenjt u a kishtë ndaluar ta predikonin fjallën e Perëndis në Azi. Kur arritën afër Misis, u munduan të shkonin në Bitini, por shpirti i Jezuit nuk i lejoj. Prandaj kaluan në për Misi e shkuan në Troadë. Gjatë natës Pali pa një vegim, për varej që ndronë të një Macedonës që i lutej e i thoshte: "Eja në Macedoni e në ndimo." Kur pa këtë vegim, me një heru përpoqëm të shkonin në Macedoni të bindur se Perëndia në kishtë thirur të ashpallim ungjillin atyre. Pastaj lundruam nga Troada drejt Samotrakës dhe të nesërën për në Neapoj, e që aty në Filipi, që është qytet kryesor i asaj krahine të Macedonisë dhe kolonia romake. Ne undalim në këtë qytet për disa ditë. Ditën e shtunë dolëm jashtë portës së qytetit përgjatë lumit, ku mendonim se ishte vendi i zakonshëm për lutje. Atëherë u ulëm dhe u folëm grave që ishim mbledhur aty. Një grua me emrin Lidia, që ishte kthyer në besimin e judenjve, po na dëgjonte. Ajo ishte nga qyteti i Tiatirës dhe tregtonte rroba të purpurta. Zoti i e hapi zemrën që të dëgjonte me vëmendje çfarë thoshte Pali. Kur u pagzua bashkë me ata të shtëpisë së saj, ajo na u lut: "Nëse mendoni se jam besimtare në Zotin, ejani e rini në shtëpinë time." Dhe na detyroi të pranojmë. Një herë kur përshkonim te vendi i lutjes, takuam një skllave që me anë të një shpirti të lig parashikonte të ardhmen. Ajo u sillte shumë fitime zotërive të saj, duke u treguar fati njerëzve. Kur po na ndiqte ne dhe Palin, bërtiste: "Këta njerëz janë shërbëtor të Perëndis më të lartë dhe ju shpallin udhën e shpëtimit." Ajo e bëri këtë gjë për shumë ditë. Por Pali, i mërzitur nga kjo, ju kthye shpirtit të lig e i tha: "Në emër të Jezu Krishtit po të urdhëroj të dalësh prej saj." E shpirti i lig doli më një herë. Kur zotërit e saj e panë se humbën shpresën për të fituar, i kapën Palin e Silën
dhe i të roqën zvarë në shesh për para parisë e qytetit. Kur i sodhën para gjukacësve, thanë: Këta njerës po na bëjnë rëmuj në qytet. Janë judenjë dhe po predikojnë zakonet që ne romakve nuk na lejohet t'i mbajmë e t'i zbatojmë. Atëherë turma u ngrit kundër tyre dhe gjukacit urdhëruan që t'u shqyenin rrobat e t'i rrihnin me shkopi. Si rrahën mirë mirë, i futën në burg dhe e urdhëruan rojën e burgut t'i ruante me kujdes. A i futi në qelin më të theru, si kurse e kishin urdhëruar, dhe u alidhi këmbët në një zgjedh druri. Rreth mesnatës, Pali e Sila po luteshin e po i këndonin himne Perëndis, ndërsa të burgosurit i dëgjonin. Pa pritur ra një tërmet aq i fuqishëm, sa që u drodhë në themelit e burgut. Të gjitha dyert u hapën më njëherë dhe të gjithë i u zgjidhën prangat. Kur roja e burgut të zgjuat dhe pa dyert e burgut të hapura, nxorri shpatën e deshi të vrisë vetën, sepse mendoi se të burgosurit kishin ikur. Por Pali thirri me zot lart: Mos i bëj keq vetes, se jemi të gjithë këtu. Roja i burgut kërkoi dritë, hyri brenda me vrap duke u dridhur dhe ra përmbys para Palit e Silës. Pasaj nxorri jashtë e tha: Zotrinj, ç'duhet të bëj që të shpëtohem? Ata i u thanë: Beso në Zotin Jezu e do të shpëtohesh ti dhe ata të shtëpisë sate. Ata i predikuan fjalën e Zotit atij e të gjithëve atyre që ishin në shtëpinë e tij. Por në atë orë të natës roja i mori dhe u lau plagët. Pastaj pa u vonuar, u pagëzuan ai dhe tërë ata të shtëpisë së tij. Ai mori Palin e Silën në shtëpinë e tij, u shtroi për të ngrënë dhe u gëzua shumë bashkë me ata të shtëpisë vet që kishin besuar në Perëndin. Kur erdhi mëngjezi, gjykatësi dërguan rojet për t'i thënë: Liroj ata njerëz. Roja i burgut e lajmëroi Palin e i tha: Gjykatësit kanë çuar fjalë t'ju lirojmë, prandaj dilni e shkoni në paqe. Por Pali u përgjigj: Ata na kanë rrahur para të gjithëve, pa na dënuar me gjyq, ne që jemi qytetar romak, e na kanë futur në burg. Tani dashkan të na nxirin nga burgu fshehur azi. Jo, le të vinë të na nxirin ata vet. Rojat u aquan këto fjalë gjykatësve, të cilët i zuri frika kur dëgjuan se ishin qytetar romak. Atëherë erdhën e u kërkuan falje. Pastaj nxorën nga burgu dhe u kërkuan që të largoheshin nga qyteti. Pasi dolën nga burgu, Pali dhe Sila shkuan në shtëpinë e Lidjas. Aty u dhan zemër vëllezërve dhe u nisën. Kapitulli 17. Sila e Pali, pasi kaluan nëpër Amfipoj e Apoloni, arritën në Selanik, ku gjendej një sinagoge judenjve. Pali hyri brenda, sikurse e kishte zakon, dhe për tri të shtuna, duke u bazuar në shkrimet e shenjta, u shpjegonte e u provonte se Krishti duhet të vuante e të ngjallej prej të vdekurve. Ai u tha: Ky Krisht, të cilin po ju a shpall juve, është Jezui. Disa prej tyre u bindën dhe shkuan pas Palit të Silës, sikurse edhe shumë grek që ishin kthyer në besimin e judejve dhe disa gra nga shtresat e larta. Por judejtë të nxitur nga smira, mlodhën disa njerëz të mbrapsht nga ata që endeshin për treg dhe pasi u bën turmë, shkaktuan trazira në qytet. Ata sulmuan shtëpinë e Jasonit dhe po kërkonin të gjenin Palin e Silën për t'i nxjerrë para popullit. Pasi nuk i gjetën, e tërhoqën zvarë Jasonin bashkë me disa vëllezër besimtarë dhe i nxorën para krerëve të qytetit duke përtitur: Ata që kanë bërë rëmuj gjithë botën, kanë ardhur edhe këtu e Jasoni i ka strehuar. Të gjithë këta veprojnë në kundërshtim me urdhrat e Cezarit, e thonë se mbret na qenë ka tjetër kush, Jezui. Kështu me këtë fjalë, i aqaruan turmën dhe krerët e qytetit që vëdëgjonin. Krerët pasi morën për Jasonit e të tjerve para si dorzani, i lanë të shkonin. Atë natë vëllezërit besimtari nisën Palin e Silën në Berea. Kur arritën atje shkuan në sinagogën e judenjve. Këta judenj ishin më fisnik sa ata të Selanikut dhe e pranuan fjalën me gatishmëri të madhe. Çdo ditë shqyrtonin shkrimin e shenjtë për të parë nëse këto gjëra ishin kështu.
Prandaj shumë prej tyre besuan bashkë me disa gra greke fisnike si dhe shumë burra. Por kur Judejt e Selanikut morën vesh se Palje kishte predikuar fjalën e Perëndisë edhe në Berea, erdhën deri aty që të nxisnin turmat e të bënin rëmuj. Atëherë vëllezërit besimtar e nisën palin në drejtim të detit, ndërsa Sila e Timoteu mbeten aty. Ata që e shoqëruan palin e quan deri në Athinë e pastaj u kthyen të porositur prej tij që Sila e Timoteu të shkonin tek ai sa më parë. Ndërsa po i priste në Athinë, Pali u mërzit shumë kur pa se qyteti ishte plot me idhuj. Ai diskutonte në sinagogë me judenjtë dhe me paganët e kthyer në besimin e judenjve dhe çdo ditë fliste në sheshin e tregut me ata që ndodheshin aty. Disa filozof epikurian e stoik po diskutonin me të. Disa thanë: "Çfarë po përpiqet të na thotë ky fjalaman?" Disa të tjerë thanë: "Duket se është lajmëtaru i Unisë të Huaja." Këtë e thanë sepse ai po predikonte ungjillin e Jezuit dhe ngjallin. Atëherë e morën, e quan në Areopag dhe e pyetën: "A mund ta dim çfarë është ky mësim i ri për të cilin po flet?" "Na tingëllojnë si gjëra të çuditshme, prandaj dëshirojmë të dim ç'kuptim kanë ato." Në të vërtetë, të gjithë athinësit e të huaj që jetonin aty nuk e kalonin kohë ndryshe, vetë se duke të reguar apo duke dëgjuar ndonjë gjë të re. Atëherë Pali u ngrit në mes të Areopagut e tha: "Athinës, unë po shoh se ju jeni njerëz shumë fetar në gjithçka. Duke ecur në për qytete duke parë me vëmendje vendet e shenjta ku ju adhuroni, gjeta dhe një altar me mbishkrimin Perëndisë së Panjohur. Atë që ju e adhuroni si të panjohur, unë po ja u shpall. Perëndia që bëri botën dhe gjithçka që gjendet në të, ai që është Zoti i qiellit e i tokës, nuk banon në tempuj të ndërtuar me duart e njerëzve. Meqense ai vetë u jep njerëzve jetë, frymë dhe gjithçka, nuk pret që t'i shërbejnë njerëzit, a thua se ka nevojë për ndonjë gjë. Prej një njeriu të vetëm Perëndia i bëri të gjitha kombet që e mbushin tokën dhe u ka caktuar kohët dhe kufijtë e vendit ku duhet të banojnë. Ai deshi që njerëzit ta kërkojnë dhe të përpiqen ta gjejnë, duke kërkuar si në terrë, ndonse ai nuk është larg se i cilit prej nesh. Në të jetojmë, lëvizim e jemi, sikur se kanë thënë edhe disa nga poetët tuaj, se edhe ne jemi bijtë e tij. E me që jemi bijtë e Perëndisë, nuk duhet të mendojmë se hyjnia është e ngjashme me arin, argjendin apo gurin, të punuar nga mjeshtria dhe aftësia e njerëzve. Por Perëndia nuk i mori parasysh kohët e padijes njerëzore, verse tani i urdhëron të gjithë njerëzit, kudo që janë, të pendohen, sepse e ka caktuar ditën kur do të gjykojë me drejtësi botën përmes njerëzit që po ai e ka caktuar. Dhe këtë e ka provuar duke i ngjallur atë prej të vdekurve. Kur dëgjuan për ngjalljen e të vdekurve, disa filluan të talleshin, ndërsa të tjerë thanë: "Për këtë do të dëgjojmë një herë tjetër." Atëherë Pali u largua prej tyre, por disa nga ata shkuan pas tij dhe besuan në Perëndinë. Ndër këta ishin Dionis Areopagiti, një grua me emrin Damara, si dhe disa të tjerë. Kapitulli 18. Pas këtyre gjërave, Pali u nis nga Athina e shkoi në Korint. Atje gjeti një jude me emrin Aquil, i lindur në Pont, që kishte ardhur kohët e fundit nga Italia me gruan e vet Priskilën, sepse perandori Claud u kishte dhënë urdhër të gjithë judenjve të largoheshin nga Roma. Pali shkoi për t'i takuar dhe me që kishin të njëjtën mjeshtëri, ai ndenjë dhe punoi bashkë me ta. Mjeshtëria e tyre ishte bërja e tendave. Çdo të shtun Pali fliste në sinagogë dhe përpiqej të binte judenjtë dhe grekët. Kur erdhën Sila e Timoteu nga Maqedonia, Pali po predikonte fjalën e Perëndisë, duke u dëshmuar judenjve se Jezui është Krishti. Por ata e kundërshtuan dhe e pyen. Atëherë Pali shkundi pluhurin e rrobave si shenjë kundër tyre dhe u tha: "Për humbjen tuaj jeni vetë fajtor.
unë nuk kam faj, dhe që tani e tutje do të shkoj të predikoj kombeve pagane. Pali doli nga sinagoga dhe shkoj në shtëpin e një njeriu me emrin Tit Justi, një i kthyer në besimi jude që e kishte shtëpin afër sinagogës. Krispi, kreu i sinagogës, besoi në Zotin bashkë me të gjithë ata të shtëpisë së vet. Edhe shumë korintas që dëgjuan Palin, besuan dhe u pagzuan. Një natë Zoti i tha Palit në vegim: Mos ki frik, por fole mos hesht, se unë jam me ty, dhe askush nuk do të ngrej dorë kundër teje për të të bërë keq. Shumë nga ata që jetojnë në këtë qytet më përkasin mua. Pali ndenjë aty një vit e 6 muaj dhe u mësonte atyre fjalën e Perëndisë. Në kohën kur Galioni ishte për konsul i Akais, judenjtë u bashkuan kundër Palit e quan para gjykatësit dhe thanë: Ky njeri po kërkon t'i bind njerëzit të adhurojnë Perëndinë në kundërshtim me ligjin e Mojsiut. Sa pa Palit deshi të fliste, Galioni u tha judenjve: Po të bëje fjalë për ndonjë krim apo fajtë të rëndë, o judenj, do të kisha arsye për të pranuar ankesën tuaj. Por me që bëhet fjalë për diskutime lidhur me emra dhe me ligjin tuaj, shikojini vetë këtë punë. Unë nuk dua të bëhem gjykatës për këto gjëra. Pastaj i largoi nga gjykata. Atëherë të gjithë kapën sostenin kreun e sinagogës dhe e rrahën para gjykatës, ndërsa Galioni nuk donte t'ia dinte fare për këto gjëra. Pali, pasi ndenjë për një farë kohë në atë vend, u përshëndet me vëllezërit besimtar dhe e lundroi për në Siri bashkë me Priskilën e Akuilin. Në Kenkrea, ai preu flokët, sepse kishte bërë një betim. Kur arritën në Efes, i la ata aty, ndërsa vetë hyri në sinagogë dhe diskutoi me judenjtë. Ata i kërkuan që të rrinte më gjatë, por Pali nuk pranoi. Megjithatë, kur po ndaj prej tyre, u tha: Në dashtë të Perëndia, do të kthehem përsëri te ju. Pastaj u largua nga Efesi me anije. Kur arriti në Cezare, shkoi në Jeruzalem, përshëndeti kishën dhe pastaj shkoi në Antioki. Ndenjë aty për një farë kohë dhe u nisë shkoi nga një vend në tjetërin nëpër krahinën e Galatis e të Frigjis, duke u dhënë zemër të gjithë dishepujve. Në Efes kishte ardhur një jude me emrin Apol, i lindur në Aleksandri. Ai ishte gojtar i mirë dhe i njihte mirë shkrimet e shenjta. Kishte mësuar për udhën e Zotit dhe me zell në shpirt predikonte dhe i mësonte njerëzit me përpikmëri për Jezuin, por njihte vetëm pagëzimin e gjonit. Ai filloi të fliste hapur në sinagogë, por kur Priskila dhe Akuilia dëgjuan, e morën me njan dhe ja shtjelluan më sakt udhën e Perëndisë. Me që dëshëronte të shkonte në Akai, besimtarët i dhanë zemër dhe u shkruan dishepujve që ta paranonin. Kur arriti atje, ai ndihmoi me anë të hirit që i kishte dhënë Perëndia të gjithë ata që kishin besuar, sepse i kundërshtonte me forcë judenjt dhe u provonte hapur përmes shkrimeve të shenjta se Jezui është Krishti. Kapitulli 19. Ndërsa Apoli ishte në Korint, Pali kaloi nëpër krahinat malore dhe arriti në Efes. Atje gjeti disa dishepuj dhe u tha: Kur besuat, a e morët shpirtin e shenjtë? Ata i u përgjigjën: As që kemi dëgjuar se ka shpirt e shenjtë. Dhe Pali u tha: Me çfarë jeni pagëzuar atëre? Ata i thanë: Me pagëzimin e gjonit. Pali u tha: Gjoni pagëzoi ata që pendoheshin dhe u bëri thirrje njerëzve të besonin atë që do të vinte pas tij, domethënë në Jezuin. Kur dëgjuan këtë gjë, ata u pagëzuan në emrin e Zotit Jezu. Atëherë Pali vendosi duart mbi ta dhe shpirti i shenjtë zbriti mbi ta, e ata filluan të flasin në gjuhë të tjera e të profetizonin. Ata ishin gjithsej rreth 12 burra. Pali shkonte në sinagogë dhe për 3 muaj foli hapur e përpiqej t'i binte për mbretërinë e Perëndisë. Disa njerëz kokfort nuk u bindën dhe filluan të flasin keq e ta shajnë udhën e Zotit para popullit. Atëherë Pali u largua prej aty, mori me vete dishepujt
dhe foli çdo ditë në shkollën e dikujt që quhet Tiranë. Këtë gjë e bëri për 2 vjet në radhë, e kështu të gjithë banorët e Azis, judenj e pagan, dëgjuan fjalën e Zotit. Perëndia bënte mrekulli të jashtëzakonshme me anë të duarve të palit. Kur qonin të sëmurve shamit apo robot që kishin prekur trupin e ti, ata shëroheshin nga sëmundjet dhe shpirtat e këqij dilnin prej tyre. Atëherë disa judenj e ndacak që dëbonin shpirtat e këqij, u munduan të thërrisin emrin e Jezuit mbi ata që kishin shpirtat e këqij duke thënë: "Ju urdhëroj të dilni në emër të Jezuit që predikon pali." Këtë gjë bënë 7 bite një kryeprifti jude me emrin Skev, por shpirti i keq u përgjigj: "Unë e njoh Jezuin dhe palin, po ju kush jeni?" Atëherë njeriu me shpirtin e keq u sul mbi ta, i vuri poshtë e i rrau aq keq sa që ata ikën nga ajo shtëpi lakuriq e të plagosur. Kur të gjithë banorët e Efesit, judenjtë dhe paganët, e morën vesh këtë gjë, i zuri frika të gjithë dhe lavdëronin emrin e Zotit Jezu. Edhe shumë prej atyre që besuan, rrëfyen e treguan të këqijat që kishin bërë. Disa prej atyre që ishin marrë me magji, i sollën librat e tyre të magjisë dhe i dogjën para të gjithëve. Kur u llogarit vlera e tyre librave, doli se arrinte në 50.000 monedha argjendi. Kështu fjala e Zotit përhapej dhe forcoi gjithnjë më shumë me fuqinë e tij. Si ndodhen këto gjëra, pali vendosi që të shkonte në Jeruzalem duke kaluar nëpër Maqedoni dhe nëpër Akai. Ai tha: "Pasi të kem shkuar atje, duhet të shoh edhe Romën." Kështu dërgoj në Maqedoninë dy ndihmësit e vet, Timoteun dhe Erastin, ndërsa vetë ndenjë pak më gjatë në Azi. Në atë kohë ndodhi një rrëmujë madhe për shkak të udhës së Zotit Jezu. Në Efes jetonte edhe një burr me emrin Dhimitër. Ai ishte argjendar dhe punonte tempujt të vegjël argjendit të Artemisës, gjë që u sillte shumë punë zejtarëve. A i mblodhi zhejtarët bashkë me punëtorët që kishin të njëjtën mjeshtëri e u tha: "Burra, ju e dini mirë se mirëqenja jon varet nga kjo mjeshtëri. Tani ju e shihni dhe e dëgjoni se ky pali i ka bindur dhe ka bërë për vete një numër të madh njerëzish, jo vetëm në Efes, por pothuaj në të gjithë Azin, duke u thënë se perëndit e bëra me duart e njerëzve nuk janë perëndi. Prandaj ka rrezik jo vetëm ti bjerë vlera punës son, por që edhe të mos shmohet më tempullin e perëndeshës së madhe Artemis dhe asaj t'i humbë madhështia që e ka shtyrë të razinë e botën ta adhurojnë." Kur e dëgjuan të gjë, zejtarët u zëmruan e bërtitën: "E madhe është Artemisa e besjarëve!" Rëmuja u përhap në gjithë qytetin. Turma u bashkua e shkoj me vrap të teatrit, duke të requr zvarr Gajn dhe Aristarkun që ishin Maqedonas e që udhtonin në palin. Pali donte të dilte para turmës, po dishepujt nuk e lanë. Edhe disa krerë të krahinës Aziz, që ishin miqë të tij, dërguan njerëz tek ai për të thënë që të mos shkonte te teatri për të dalë para turmës. Atëherë u bë rrëmujë e madhe ndër të mbledhurit. Disa bërtisnin në thoshin një gjë, e të tjerë një gjë tjetër, ndërsa shumica nuk e dinte pse ishin mbledhur. Disa nga turma shtynë përpara një farë Aleksandri dhe judenjtë e nxitën të fliste. Aleksandri bëri shenjë me dorë për qetësi dhe u mundua të fliste para popullit në mbrojtje të judenjve. Po kur e kuptuan se ishte jude, të gjithë së bashku bërtitën një zëri për rreth 2 orë. Sekretari i qytetit pasi e qetësoi turmën tha: "Burrat të Efesit, a ka njëri këtu që nuk e di se qyteti i Efesianve është mbrojtësi i tempullit të Artemisës së madhe dhe i shtatore së rënë nga lart? Kjo gjë nuk mund të mohohet, prandaj qetësohuni dhe mos bëni gjëra të nxituara. Keni sjell këtu këta njerëz që as kanë vjedhur tempullin e as kanë fyer perëndeshën tuaj. Nëse Dimitri dhe zejtarët e tjerë që janë me të kanë ndonjë gjë kundër ndokujt, gjykatat janë të hapura dhe kanë prokonsuj. Atje le t'i ngrenë pa ditë kundër njëri tjetrit,
Nëse keni ndonjë çështje tjetër, ajo do të shqyrtohet sipas ligjit në mbledhjen e radhës. Ndërsa sot rrezikojmë të paditemi për kryengritje, meqë nuk kemi asnjë arsye që na jep të drejtë për këtë grumbullim. Pasi tha këto, e shpërndau turmën. Kapitulli 20. Kur mbaroi rrëmuja, Pali mblodhi dishepujt, u dha zemër, u përshëndet me ta dhe u nis për në Maqedoni. Ai kaloi në për ato krahina, u dha zemër besimtarve me shumë fjalë e pastaj shkoi në Greqi. Atje qëndroi 3 muaj. Kur po bëj gati për të shkuar në Siri, judenjtë i ngritën një kurth, prandaj vendosi të kthehej duke kaluar nga Maqedonia. Me të ishin Sopatri, biri i Piros nga Berea, Aristarku e Sekundi nga Selaniku, Gai nga Derba, Timoteus i edhe Tikiku e Trofimi nga Azia. Ata shkuan përpara dhe na pritën në Troad, ndërsa ne, pas ditëve të festës të bukëve të pamburitura, lundruam nga Filipia e për 5 ditë i arritëm në Troad, ku ndenjëm 7 ditë. Të dielën, ndërsa ishim mbledhur për thyerjen e bukës, Pali po fliste atyre dhe me që do të nisi të nesërmen, e zgjati fjalimin deri në mesnat. Dhoma e sipërme ku ishim mbledhur, ishte shumë e ndriçuar. Ndërsa Pali vazhdonte të fliste, një djalosh me emrin Eutik ishte ulur në dritare, ku e zuri një gjumë i thellë. Ai ra nga kati i tretë dhe e gjetën të vdekur. Atëherë Pali zvriti poshtë, u përkul mbi djaloshin, e mori në krah dhe tha: "Mos u shqetësoni se nuk ka vdekur." Pastaj u ngjit lart, theu bukën dhe hëngri për saj. Dhe pasi u foli deri në agim, u nis. Ata e quan djaloshin shëndoshe mirë në shtëpi dhe kjo i ngushëlloi shumë. Ne u nisëm më përpara për të hipur në Anije dhe lundruam për në Asos, ku duaj të merrnim Palin, sepse ai vetë kishte vendosur që të shkonte atje në këmb. Kur u takuam në Asos, e morëm Palin me vete dhe shkuam në Mitilen. Të nesërmen, lundruam prej aty dhe arritëm përballë Kiosit. Ditën tjetër arritëm në Samos dhe të nesërmen mbritëm në Milet. Pali kishte vendosur ta shmangnim me fesin gjatë lundrimit që të mos humbiste kohën asgjë. Kishte shumë dëshirë që po të ishte mundur të ishte në Jeruzalem ditën e rrëshajëve. Nga Mileti, Pali u çoi fjalë plegjve të kishës në Efes që ta takonin. Kur erdhën ata, Pali u tha: "Ju e dini se si kam jetuar me ju gjatë gjithë kohës, që nga dita e parë që shkela nazi, duke i shërbyer Zotit me shumë për ulësi e lotë, në përsprovat që hoqa për shkak të sulmeve të judejve. Ju e dini që nuk ju kam fshehur asgjë, por ju kam predikuar dhe ju kam mësuar hapurën për shtëpi tuaja gjithë shka që ishte e dobishme për ju. Unë kam predikuar si judejnve edhe paganve që të pendohen para Perëndis se të besojnë në Zotin ton Jezu. Dhe tani, i shtyr nga shpirti i shenjt, po shkoj në Jeruzalem, pa e ditur se çfarë do të më ndodhë atje. Shpirti i shenjt më ka dëshmuar në çdo qytet se më presin prangat dhe vuajtjet. Megjithatë, për mua nuk ka rëndësi jeta ime, por rëndësi ka të përfundoj vrapimin që kam nisur dhe shërbesën që kam marrë nga Zoti Jezu për të dëshmuar ungjillin e hirit të Perëndis. Unë kam ardhur te ju dhe ju predikova për mbretërinë e Perëndis, por tani unë e di se asnjëri prej jush nuk do të më shohë më. Prandaj, sot po ju them se unë nuk kam faj nëse ndonjëri nga ju humbet, sepse unë nuk ju kam fshehur asgjë, por ju kam predikuar gjithçka në lidhje me vullnetin e Perëndis për ju. Ruajini veten tuaj dhe tër grigjen, mbi të cilën shpirti i shenjtë ju ka vënë mbi kyrës, që të kujdeseni për kishën e Perëndis, të cilën ai e bleu me gjakun e vet. E di se pasi të jem larguar, do të hyjnë mes ju shuj që grabitqar që nuk do të kursejnë në grigjen. Madje, edhe për jush, do të dalin njerëz që do t'ju mësojnë gjëra të gënjeshtërta për t'i tërhequr dishepujt pas vetes. Prandaj, rrini zgjuar e kujtohuni se secilin e kam mësuar pa rreshtur, me lot, ditë e natë për 3 vjet. E tani,
po ju lënë në dorë të Perëndis dhe në fjalën e hirit të ti. Perëndia e ka fuqinë t'ju rrisë në besim dhe t'ju japë trashëgiminë bashkë me të gjithë të shenjtë të ruarit. Unë nuk i kam kërkuar ndonjë as argjend, as are, as rroba. Ju e dini vetë se kam punuar me duart e mia për të mbajtur veten dhe ata që ishin me mua. Me të gjitha këto që kam bërë, ju kam dhënë shembullin se edhe ju duhet punoni kaq shumë për të ndihmuar ata që janë në nevojë, e të kujtoni fjalët e Zotit Jezu, i cili ka thënë: "Më i lum është ai që jep se ai që merr." Pasi tha këto fjalë, ai ra në gjunjë bashkë me të gjithë ata dhe u lut. Të gjithë shpërthyen në lot. Ata e përqafuan palin dhe e puthën, duke ndjerë dhimbje sidomos për atë që kishte thënë se nuk do ta shihnin më. Pastaj e përcollën deri tek ania. Kapitulli 21. Pasi u ndan prej tyre, shkuan drejt e në kohë. Ditën tjetër në Rodos e qa ty në Patar. Kur gjetëm një anije që shkonte në Fenikë, hipëm në të dhe unisëm. Kaluam pranë Kipros, e lam në të majt, lundruam drejt Siris dhe undalim në Tirë, sepse ania duhet të shkarkonte mallin aty. Kërkuam dishepujt dhe ndenjim aty 7 ditë. Të frymëzuar nga shpirti i shenjtë, ata i than palit të mos shkonte në Jeruzalem. Si kaluan 7 ditët, unisëm dhe vazhduam udhëtimin. Dishepujt na shoqëruan deri jashtë qytetit të gjithë, bashkë me gratë e me fëmijët të tyre. Aty në breg të detit, ram në gjunjë, u lutëm dhe u përshëndetëm me njëri tjetrin. Atëherë, ne hipëm në anije, ndërsa ata u kthyen në shtëpi. Kur mbaruam lundrimin, u nisëm nga Tiri për në Ptolemaid. Aty përshëndetëm vëllezërit besimtar dhe ndenjëm një ditë me ta. Të nesërmen, u nisëm me shkuam në Cezare. Hym në shtëpinë e Filip Ungjilltarit, që ishte njëri prej 7 vëllezërve, dhe e ndenjëm tek ai. Ai kishte 4 vajza virgjëresha që profetizonin. Ne kishim disa ditë që rrinim aty, kur erdhi nga Judea një profet me emrin Hagab. Ai erdhi te ne, mori brezin e palit, lidhi me të këmbët e duart dhe tha: "Ja se ç'thot shpirti i shenjtë. Kështu do të lidhi në Jeruzalem judejnë të njeriun që mban këtë brez dhe do të adorzojnë paganëve." Kur dëgjuam këto fjalë, ne dhe vendasit ju lutëm palit të mos shkonte në Jeruzalem. Atëherë pali tha: "Përse qani e ma coptoni zemrën kështu? Unë jam gati jo vetëm të më lidhin, por edhe të vdes në Jeruzalem për emrin e Zotit Jezu." Por pam se ati nuk i mbushej mendja, ne heshtëm e tham: "U bëft vullneti Zotit." Pas atyre ditve u bëm gati për udhtim dhe u nisëm për në Jeruzalem. Me ne erdhen edhe disa prej dishepujve nga Cezarea dhe na quan në shtëpinë e Mnason Qipriotit, një dishepull i hershëm, dhe qëndruan tek ai. Kur arritëm në Jeruzalem, vëllezërit besimtar na pritën me gëzim. Të nesërmen, pali erdhi me ne te Jakobi. Aty kishin ardhur edhe të gjithë pleqtë e kishës. Si u përshëndet me ta, pali u tregoi me hollësi gjithçka që kishte bërë Perëndia mes paganëve në anë të shërbesës së tij. Kur e dëgjuan, ata përlëvduan Perëndin dhe i than palit: "Vëlla, ti po e sheh se mira judejnë kanë besuar në Krishtin dhe vazhdojnë ta zbatojnë me zell ligjin e Mojsiut. Ata kanë marrë vesh se ti mëson judejnë që jetojnë mes paganëve që të largohen nga ligji i Mojsiut, dhe se u thua të mos i rrethpresin fëmijët e të mos i ndjekin traditat. Si t'ja bëjmë? Të gjithë do të dëgjojnë se ke ardhur. Bëj pra këtë që të themi. Këtu kemi 4 burra që kanë bërë një betim. Merri, kryej bashkë me të arritin e pastrimit dhe paguaj për flijimet e tyre, që ata të mund të ruajnë kokën. Kështu të gjithë do ta marrin vesh se asgjë nga ato që kanë thënë për ty nuk është e vërtetë, por që edhe ti vetë respekton ligjin e Mojsiut. Ndërsa për paganët që kanë besuar, kemi dërguar një letër në cilën kemi gjykuar se duhet të ruhen nga flijimet që u kushtohen idhujve, të mos pinë gjak, të mos han kafshë të mbytura e të ruhen nga kurvëria." Atëherë pali mori këta burra dhe të nesërmen, pasi kreu rritin e pastrimit bashkë me ta, hyri në tempull për të bërë të ditur se ishin përmbushur ditët e pastrimit dhe kishte ardhur koha
kur secili të kushtonte flijimin. Kur pëmbusheshin të 7 ditët, judenjt e Azis që e kishin parë palin në tempull, ngritën në këmbë tërë turmën dhe kafën. Ata bërtisnin: "O burra izraelit, na ndihmoni, ky është ai që i mëson të gjithë kudo kundër popullit ton, kundër ligjit të Mojsiut dhe kundër këtij vendi. Përveç kësaj, ka sjell pagan në tempull dhe kështu e ka përdhosur këtë vend të shenjtë." Ata e kishin parë palin më parë në qytet bashkë me Trofim Efesianin dhe mendonin se pali e kishte futur Trofimin në tempull. Atëherë tërë qyteti u vënë në lëvizje dhe njerëzit u mblodhën në rrugë. E kapën palin, e zvarritën jashtë tempullit dhe me njëherë mbyllën dyert. Ndërsa po kërkonin ta vrisnin, komandantit të kohortës i shkoi lajmin se ishte bërë rëmuj në tërë Jeruzalemin. A i mori me njëherë disa ushtare centurion dhe shkoi me nxitim drejt turmës. Kur pa turma komandantin e kohortës dhe ushtarët, pushuan se rrahuri palin. Atëherë u afrua komandanti, e kapi palin dhe urdhëroi që ta lidhnin me dy vargoj hekuri. Pastaj filloi të hetonte se kush ishte pali dhe çfarë kishte bërë. Disa njerëz nga turma bërtisnin e thoshin një gjë, ndërsa të tjerë një gjë tjetër. Me që nuk mundi të merrte vesh gjë me saktësi për shkak të rrëmujës, urdhëroi ta sillnin palin në fortesë. Kur arriti pali të shkallët, turma ishte bërë aq e dhunshme sa ushtarve i u desh të mbartnin. Turma që pa ndishte, bërtiste: "Me vdekje!" Kur pa e qonin në fortes palin, a i tha komandantit të kohortës: "A me lejohet të them diçka?" Komandanti i tha: "Di greqisht? Atëherë nuk qëngeti e egjiptiani që nxiti një kryengritje para disa ditësh dhe u përiu në shkretëtir 4.000 vrasësve." Pali i u përgjigj: "Unë jam jude nga Tarsi i Kilikis, qytetare një qyteti të rëndësishëm. Të lutem, më lejo të flas popullit." Pasi i dha leje komandanti, pali qëndroi të shkallët dhe i bëri shenjë me dorë popullit për qetësi. Si u bë qetësi e madhe, foli në hebraisht e u tha: Kapitulli 22. Vlezër dhe etër, dëgjoni mbrojtjen time. Kur dëgjuan se po fliste hebraisht, u bë qetësi edhe më e madhe. Atëherë ai tha: "Unë jam jude, kam lindur në Tars të Kilikis dhe jam rritur këtu në Jeruzalem. Kam pasur si mësues Gamalielin dhe jam edukuar pik për pik sipas ligjit të etërve tan me zell për Perëndin, sikurse jeni të gjithë ju sot. Unë i kam përndjekur deri në vdekje ata që i përkasin udhës së Zotit Jezu. Kam lidhur burrë e gra dhe i kam futur në burg. Për mua mund të dëshmojnë kryeprifti dhe tërpleqësia. Ata më dhanë edhe letra për vlezrit judej në Damask, që më ngarkonin për t'i lidhur ata që ishin atje e për t'i sjellë në Jeruzalem që të ndëshkoheshin. Kur isha rrugës për në Damask, teksa po jafrohesha qytetit rreth mesditës, shëndriti nga qielli një dritë fort rreth meje. Unë rash për tokë dhe dëgjova një zë që më tha: Saul, Saul, përse më përndjek?" Unë u përgjigja: "Kush je ti, o Zot?" Ai më tha: "Unë jam Jezu i Nazaretit që ti po e përndjek. Ata që ishin me mua e pan dritën, por nuk e dëgjuan zërin e atij që po më fliste." Unë e pyeta: "Zot, çfarë duhet të bëj?" Zoti më tha: "Ngriu e shko në Damask. Atje do të të thonë gjithçka që të është caktuar të bësh." Meqë nuk mund të shihja për shkak të shkëlqimit asaj drite, ata që ishin me mua më morën për dore e më çuan në Damask. Një burrë me emrin Hanani, njëri i përkushtuar ndaj ligjit Mojsiut, për të cilin judenjt që jetonin aty flisnin mirë, erdhi tek unë, qëndroi për bri me e dhe tha: "Vlla Saul, shih për sëri." Në atë qast, mu hapën sytë dhe e pash. Atere, a i tha: "Perëndia i etërëve tanë të ka zgjedhur që të njohësh vullnetin e ti, që të shohësh të drejtin e të dëgjosh zërin e ti.
ti do të jesh dëshmitar i ti para të gjithë njerëzve, dëshmitar i asaj që ke parë ke dëgjuar. Dhe tani i çpret, ngriu, pagëzou e pastrou nga mëkatet duke thirrur emrin e Zotit. Pasi u ktheva në Jeruzalem, ndërsa po lutesha në tempull, pata një vegim dhe pash Jezuin që më tha: Nxitoi, largohu shpejt nga Jeruzalemi, sa ata nuk do ta pranojnë dëshminë tënde për mua. Dhe unë thash: Zot, ata e dinë se në çdo sinagogë unë kam futur në burg dhe kam rrahur ata që besuan në ty. Edhe kur u derdh gjaku i dëshmorit tënd, Stefanit, unë isha aty, e miratova vrasin e ti dhe ruaja rrobat e atyre që po e vrisnin. Atëherë Zoti më tha: Shko, se do të të dërgoj larg te kombet pagane. Deri këtu turma e dëgjoi, por pasaj bërtitëm në zë të lartë: Zhdukeni nga dheu këtë njeri, ai nuk e meriton të jetoj. Turma bërtiste, hidhte rrobat lart e ngrinte plurë në ajër. Atëherë komandanti i kohortës urdhëroi ta çonin palin në fortesë dhe u tha ta marrin në pyetje, duke e fshikulluar që të gjenin arsyen pse ju dejt bërtisnin kështu kundër tij. Por pasi e lidhën me rrobat e tij, pali i tha centurionit që rrinte pranë: A ju lejohet të fshikulloni një qytetar romak pa i bërë gjyqin? Kur e dëgjoi këtë, centurioni shkoi te komandanti i kohortës dhe i tha: Kujdes se çfarë po bën. Ky njeri është qytetar romak. Komandanti erdhi dhe e pyeti palin: Më thuaj, a je romak? Pali i tha: Po. Komandanti u përgjigj: Mua më ka kushtuar shumë para këta merja qytetarin romake. Pali i tha: Ndërsa unë kam lindur i tillë. Ata që do ta merrnin në pyetje u larguan më një herë prej tij. Edhe komandanti të kohortës i hyri frika kur mori vesh se Pali ishte qytetar romak, sepse e kishte lidhur. Ai donte të dinte me saktësi arsyen se pse pa e padisin judejt Palin. Prandaj të nesërmen e liroi dhe urdhëroi kryepriftërit e mbarsin edrit që të mblidheshin. Pasaj solli edhe Palin dhe nxori para tyre. Kapitulli 23. Pali vështroi nga sinedri dhe tha: Vlezër, deri më sot kam jetuar me ndërgjegje të pastër para Perëndis. Atëherë kryeprifti Hanani i urdhëroi ata që ishin pranë palit që ta godisin palin në gojë. Por Pali i tha: Ty do të godas Perëndia, o mur i zbardhur. Je ulur për të më gjykuar sipas ligjit Mojsiut dhe duke shkelur këtë ligj urdhëron që të më godasin. Ata që ishin aty than: Ti po shan kryepriftin e Perëndis? Por Pali u përgjigj: Vlezër, nuk e dija se ishte kryeprift, sepse shkrimi i shenjtë thotë mos fol keq për krerët e popullit tënd. Meqense Pali e dinte se disa ishin saducejnë e të tjerët farisejnë, tha me zë të lartë në sinedër: Vlezër, unë jam farise e bir farisejsh. Unë po gjykohem sepse shpresoj në ngjalljen e të vdekurve. Sa po e tha këtë, farisejt dhe saducejt filluan të grinden me shtyre dhe sinedri u përqa. Në të vërtet, saducejt thonë se nuk ka asë ngjallje, asë ëngjëj e asë shpirtre të tjere. Dërsa farisejt i pranojnë të gjitha këto. Atëherë u bë një zhurmë me madhe dhe disa skribë nga ana e fariseve u ngritën e kundërshtuan me forcë. Nuk gjejmë asnjë të keqe te ky njeri, po sikur ti ketë folur një shpirt apo një angjël. Meqense ata po grindeshin gjithnjë më shumë, komandanti i kohortës pati frikë se mos e coptonin palin. Prandaj i urdhëroi ushtarët që të shkonin e t'u arrëmbenin palin nga duart dhe ta sillnin në fortesë. Një natë më pas, Zoti ju shfaq palit dhe i tha: Ki guxim. Sikur se ke dëshmuar për mua në Jeruzalem, kështu duhet të dëshmosh edhe në Rom. Në mëngjes judejt përgatitën një kurth dhe u betuan se nuk do të hanin e nuk do të pinin derisa të vrisin palin. Ata që u bashkuan me këtë kurth ishin më shumë se 40 veta. Shkuan te kryepriftërit e pleqt dhe u than:
ne jemi betuar me vendosmëri që të mos vëmë gjë në gojë derisa ta vrasim palin. Prandaj tani ju dhe Sinedri duhet të njoftoni komandantin e kohortës që ta sjellte ju, duke u hequr sikur doni ta jetoni më me imtësi, ndërsa ne jemi të gatshëm ta vrasim para se të arrijë këtu. Djali i motrës së palit dëgjoi për këtë pritje. Ai shkoi te fortesa dhe e lajmëroi palin. Pali thirri njërin nga centurionët dhe i tha: "Dërgoje këtë djalosh te komandanti i kohortës sepse ka diçka për t'i thënë." Ai e mori e çoi te komandanti dhe i tha: "Pali i burgosuri më thirri dhe më kërkoi që ta sjell te ti këtë djalosh se ka diçka për të thënë." Komandanti e mori për dorë, shkoi më njan dhe e pyeti: "Çfarë ke për të më thënë?" Ai ju përgjigj: "Judentët janë bërë në një mendje që të të kërkojnë ta çosh palin nesër në Sinedër. Gjoja për ta hetuar më imtësisht. Ti mos i dëgjo, sepse më shumë se 40 burra prej tyre i kanë zënë prit. Ata janë betuar se nuk do të hanë as nuk do të pinë pa e vrarë atë. Tani ata janë gati dhe po presin vendimin tënd." Atëherë komandanti i kohortës e nisi djaloshin dhe i tha: "Mos i trego askujt se më ke njoftuar." Atëherë ai thirri dy nga centurionët dhe u tha: "Përgatituni për të nisur rreth orës 9 për në Cezare, me 200 ushtarë, 70 kalorës dhe 200 shigjetarë. Bëni gati një kalë edhe për palin, që të shkojë shëndoshë mirë tek qeveritari Felix." Pastaj shkroi këtë letër: "Claude Lysia për madrinë e tij qeveritarin Felix, përshëndetje. Ky njeri është kapur nga judenjtë që donin ta vrisnin, por pasi mësova se është qytetar romak, e shpëtova nga duart e tyre me anë të ushtarëve. Unë doja të dija shkakun për të cilin e kishin paditur dhe prandaj e çova para sinedrit të tyre. Aty mora vesh se kishin paditur për disa çështje lidhur me ligjin e tyre, por nuk kishte bërë asgjë që të meritonte vdekjen ose prangat. Kur më njoftuan se judenjt i kishin ngritur një kurth, e dërgova me një herë të ti dhe i urdhërova pa ditë si të ti që të flasin me ty për të." Atëhere ushtarët e morën palin dhe si pas urdhërit e quan gjatë natës në Antipatridë. Të nesërmen i lan kalorësit që të shkonin e të, ndërsa ata vetë u këthyë në fortesë. Kalorësit arritën në Cezare, i dhan letrën qeveritarit dhe i dorëzuan palin. Qeveritari e lexoi letrën, e pyeti palin se cilës provinci përkiste dhe kur mori vesh se ishte nga Kilikia, i tha: "Do të dëgjoj kur të vinë ata që të kanë paditur." Pastaj urdhëroi ta mbanin në mbikëqyrje në pretoriumin e Herodit. Kapitulli 24. Pas 5 ditësh erdhi kryeprifti Hanani bashkë me disa pleqë dhe me një gojtar që quhej Tertul. Ata i shpjeguan qeveritarit çfarë kishin kundër palit. Kur thirrën palin, Tertuli filloi të parashtronte padin kundër tij dhe tha: "I nderuar shkreqësi Felix, fal te e kemi gëzuar paqe për shumë kohë. E fal për kujdesje sate, janë bërë ndryshime të mëdha për këtë popull. Ne ndjemi njohje të thellë për këtë gjë, gjithmonë e kudo, por pa dashur të të mërzis më shumë, të lutëm që të kesh mirësin të na dëgjosh shkurtimisht. Ne kemi parë se ky njeri nxit trazira dhe i shtyn të gjithë judent në përbot për kryengritje. Ai është kryetari i sektit të Nazaretasve. Madje, ai u mundua të përdhoste edhe tempullin, por ne e kapëm. Ti do ta gjykosh vetë dhe do mund të mësosh prej tij gjithçka për të cilën po e padisim." Me këtë padi u bashkuan edhe judenjtë e tjerë dhe thanë se gjërat qëndronin ashtu. Kur qeveritari i bëri me shenjë të fliste, pali u përgjigj: "Meqense e di se ke vite që je gjykatës i këtij populli, kam besim te ti për të bërë mbrojtjen time. Ti mund ta vërtetosh se nuk kam shumë se 12 ditë që kam shkuar në Jeruzalem për të adhuruar në tempull. Këta nuk më kanë gjetur duke biseduar me ndokënt në tempull, apo duke nxitur në një turm, as në për sinagoga, as në qytet. Ata nuk mund ta vërtetojnë pa dinë ndaj meje. Por po të dëshmoj se sipas udhës së Zotit Jezu, të cilin ata e quajnë sekt, unë adhuroj Perëndinë e etërve tanë,
duke besuar gjithçka që është shkruar në ligjin e Mojsiut dhe në librat e profetëve. Unë kam shpresë në Perëndin, atë shpresë që edhe ata vetë pranojnë, se të drejtët dhe të padrejtët do të ngjallen. Prandaj përpiqem ta kem ndërgjegjen të panjollosur para Perëndis e para të gjithë njerëzve. Tani, pas shumë vitesh, u ktheva në Jeruzalem për t'i sjellë ndihmë popullit tim e për t'i kushtuar flijime Perëndis. Kur po kryeja rritin e pastrimit, judenjt më gjetën në tempull, dhe aty nuk ishte as turma e as trazir. Aty gjendeshin disa judenj nga Azia, dhe duhej të vinin atat e ti për të ngritur padi, po të kishin ndonjë gjë kundër meje. Megjithatë, le ta thon këta vetë çfarë faji kanë gjetur te unë kur dola për të gjykuar para sinedrit. Me përjashtim ndoshta të atyre fjalëve që thash me zë të lartë para tyre, unë po gjykojm sot nga ju sepse shpresoj në ngjalljen e të vdekurve. Por Feliksi, që njihte mirë udhën e Zotit Jezu, u tha: "Do të vendos për çështjen tuaj kur të vi Lisia, komandanti i kohortës." Dhe kështu e shtyu gjyqin. Pastaj e urdhëroi centurionin që ta ruante palin, por t'i lejonte edhe një farë lirie të mos pengonte asnjë nga miqtë e tij që të kujdesej për nevojat që kishte. Pas disa ditësh, kur erdhi Feliksi me gruan e vet Drusilën, që ishte judease, thirri palin dhe dëgjoi prej tij për besimin në Krishtin Jezu. Kur pali foli për drejtësinë, vetëpërmbajtjen dhe gjykimin e ardhshëm, Feliksi u tremb e i tha: "Tani për tani mund të shkosh. Do të thras kur të kem kohë." Ndërkohë shpresonte se pali do të jepte para. Prandaj e thriste shpesh e fliste me të. Si kaluan 2 vjet, pas Feliksit erdhi Porcus Festi dhe Feliksi, me që donte të bënte një nder judenjve, e la palin në burg. Kapitulli 25. 3 ditë pasi kishte arritur në provincë, Festi shkoi nga Cezarea në Jeruzalem. Aty kryepriftërinjtë dhe krerët e judenjve i paraqiten padin kundër palit. Ata ju lutën dhe i kërkuan sinder që ta dërgonte palin në Jeruzalem. Ndërkohë kishin përgatitur një prit për ta vrarë rrugës. Festi u përgjigj se pali ruaj në Cezare dhe sa i vetë do të shkonte së shpejti atje. Ai u tha: "Atëherë, krerët tuaj le të vinë me mua dhe nëse ai njeri ka bërë ndonjë faj, le të ngrenë padi kundër ti." Pasi ndenjë mes tyre jo më shumë se 8 apo 10 ditë, Festi shkoi në Cezare. Të nesërmen u ul në fronin e gjykatësit dhe urdhëroi të sillnin palin. Kur arriti pali, atë e rrethuan judenjtë që kishin ardhur nga Jeruzalemi dhe bën shumë padi të rënda kundër tij, po që nuk mund t'i vërtetonin. Pali u mbrojt kështu: "Unë nuk kam bërë mëkat, as kundër ligjit të judenjve, as kundër tempullit, as kundër Cezarit." Por Festi, me që donte t'u bënte nder judenjve, e pyeti palin: "A dëshiron të shkosh në Jeruzalem dhe të gjykohesh atje para meje për këto padi?" Pali i tha: "Unë jam para gjykatës së Cezarit dhe këtu duhet të gjykohem. Judenjve nuk u kam bërë asnjë padrejtësi dhe ti e di shumë mirë këtë. Nëse jam në faj dhe nëse kam bërë diçka që meriton vdekjen, jam gati të vdes. Por nëse nuk qëndron asnjë nga gjërat për të cilat më kanë paditur, askush nuk mund të më dorëzojë tek ata. Unë kërkoj që të gjykohem prej Cezarit." Atëherë Festi, pasi foli me këshillin e vet, ju përgjigj: "Kërkove të gjykohesh prej Cezarit, te Cezari do të shkosh." Pasi kaluan disa ditë, mbreti Agripa e Bernika arritën në Cezare për të përshëndetur Festin. Me që ata po rrinin aty disa ditë, Festi paraqiti mbretit rastin e palit dhe i tha: "Këtu është një njeri që e ka lënë Feliksi në burg. Kur isha në Jeruzalem, kryepriftërinjtë dhe pleqtë e judenjve më paraqitën padit kundër ti dhe më kërkuan ta dënoj. Unë u thash se nuk është zakoni romakëve që ta dënojnë dikë nëse i padituri nuk takohet me paditësit, ball për ball, dhe nëse nuk i jepet mundësia të mbrohet kundër padis.
Ata që kishin ngritur pa din, erdhen këtu bashkë me mua dhe unë, pa humbur kohë, ula të nesme në fronin e gjukacit dhe urdhrova që të masillin atë njeri. Paditësit dolën para meje, por nuk ngritën kundër ti asnjë padi nga ato që prisja unë. Të dyja palët kundërshtonin njëra tjetrën në lidhje me disa çështje të fesë tyre, dhe me një farë Jezui që ka vdekur, por që pali thotë se është gjallë. Me që nuk dija si ta hetoja këtë çështje, e pyeta nëse dëshironte të shkonte në Jeruzalem e të gjykoje atje për këto gjëra. Por pali kërkoi që të mbahej i burgosur, derisa çështja t'i kalonte për gjykim lart madhërisë së tij. Prandaj urdhrova që ta ruanin derisa të mund ta dërgoj te Cezari. Agripa i tha Festit: "Dëshiroj ta dëgjoj edhe unë vetë këtë njeri." Festi i tha: "Nesër do ta dëgjosh." Të nesërmen, Agripa dhe Bernika erdhen me shumë madhështi. Ata hynë në sallë me komandantët e kohortave dhe me burrat e rëndësishëm të qytetit. Atëherë Festi dha urdhër që të sillnin palin. Festi tha: "O mbret Agrip, dhe të gjithë ju që jeni këtu me ne, ky është njeriu për të cilin mbar populli judes më është drejtuar mua, edhe në Jeruzalem, edhe këtu, me kërkesën që ky të mos jetoj më. Por unë nuk gjeta tek ai asnjë faj që të meritoj vdekjen, dhe me qenë se ai kërkoj të gjykoj para lartë madhërisë të ti, vendosa që ta dërgoj atje. Nuk kam asgjë të sakt që ti shkruaj tim Zoti për të. Për këtë arsye sola para të gjithë dhe ju, veçanërisht para teje, o mbret Agrip, që pasi ta keni marrë në pyetje, të kem ç'ti shkruaj. Sepse më duket e pa arsyeshme të dërgoj një të burgosur pa shënuar edhe pa ditë që ngrihen kundër ti." Kapitulli 26. Agripa i tha palit: "Ke leje të flasësh për veten." Atëherë pali ngriti dorën dhe u mbrojt kështu: "E quaj veten të lumtur që po mbrojem sot para teje, o mbret Agrip, për të gjitha padit që judejnë të kanë ngritur kundër meje, sepse ti një mirë të gjitha zakonet dhe mos marveshjet e judejnëve. Prandaj, të lutem, më dëgjo me durim. Të gjithë judejnët e dinë se si kam jetuar që kur kam qenë i ri. Kam jetuar që nga fillimi mes popullit tim në Jeruzalem. Ata më njohin që prej shumë kohësh dhe mund të dëshmojnë se unë i përkisja sektit më të rrept të feson dhe se kam jetuar si farise. Ndërsa tani që ndroj këtu për të gjykuar për shkak se shpresoj në premtimin që Perëndia u ka dhënë etërve tan, të cilin 12 fiset tona shpresojnë të arrijnë duke adhuruar Perëndinë ditë e natë me përkushtim. Për këtë shpresë, o mbret, më kanë paditur judejnët. Përse ju duket e pabesueshme që Perëndia të ngjallë të vdekurit? Edhe unë vetë kam menduar se duhej të bëja gjithçka që mundesha kundër emrit të Jezuit të Nazaretit, dhe këtë gjë bëra në Jeruzalem. Me autoritetin që mora nga kryepriftërinjt, kam quar në burg shumë nga besimtarët e krishterë, dhe kam dhënë miratimin tim kur i dënonin me vdekje. Shpeshherë në të gjitha sinagogat jam munduar që me anë të dhunës t'i detyroj të mohojnë besimin e tyre, dhe zemërimi im kundër tyre ishte aq i madh sa që i kam përndjekur edhe në qytetet e huaja. Kështu u nisa për në Damask me autoritetin dhe lejen e kryepriftërinjve. Gjatë rrugës aty nga mesdita, o mbret, pash një dritë nga qielli që ishte më e shndritshme se dielli, që shëndriti rreth meje dhe atyre që udhëtonin me mua. Ram të gjithë për dhe, dhe unë dëgjova një zë që më tha në hebraisht: "Saul, Saul, përse më përndjek? Do të lëndohesh duke hedhur shkelma kundër hostelit." Unë e pyeta: "Kush je ti, o Zot?" Zoti më përgjigj: "Unë jam Jezui që ti po përndjek, por ngriu e qëndro në këmbë. Tu shfaqa që të bëj shërbëtorin tim e që të dëshmosh ato që pe dhe ato që do të tregoj. Unë do të mbroj edhe nga populli yt, edhe nga kombet pagane, te të cilat po të dërgoj që t'u hapësh syt, që të kthehen nga errësira në dritë dhe nga pushteti i Satanit te Perëndia. Kështu me anë të besimit në mua do të marrin faljen e mëkateve
dhe do t'jen mes atyre që i përkasin Perëndis. Pas kësaj, o mbret Agrip, unë nuk mund të tregoheshe i pabindur ndaj vegimit qëllor, por fillova të predikoj së pari në Damaske në Jeruzalem, dhe pastaj në mbar krainën e Judes, si edhe të kombet pagane, se ata duhet të pendohen e të kthehen te Perëndia dhe se duhet të bëjnë vepra që tregojnë se janë penduar. Për këtë arsye, judejnë të më kapën në tempull dhe urvatën të më vrisnin. Deri më sot më kanë ndihmuar Perëndia, dhe unë jam këtu për t'i dhënë dëshmi të madhit e të voglit. Unë nuk them asgjë tjetër përveç atyre që thanë profetët dhe Mojsiu se do të ndodhnin. Se Krishti do të vuante, do të ngjalle i pari prej të vdekurve e do të bënte të njohur dritën edhe popullit ton, edhe kombeve pagane. Ndërsa Pali po thoshte këto fjalë në mbrojtje të vetes, Festi tha me zë të lartë: "Ke lajthitur, Pal, po çmendesh nga të mësuarit e tepërt." Por Pali tha: "Nuk kam lajthitur, o i madhërishmi Fest, por po them fjalë të vërteta dhe të arsyeshme. Mbreti i një mirë këto gjëra, prandaj unë flas hapur me të. Jam i sigur se asnjë nga këto gjëra nuk është e panjohur për të, sepse këto nuk kanë ndodhur në fshehtësi. O mbret Agrip, a u beson profetve? Unë e di se ti u beson." Agripa i tha Palin: "Për pak edhe po ma mush mendjen të bëhem i krishter." Pali u përgjigj: "Unë i lutem Perëndis që herët avon, jo vetëm ti, por dhe që të gjithë ata që po më dëgjojnë sot të bëhen si unë, përveç këtyre prangave." Atëherë mbreti, qeveritari, Bernika dhe të gjithë ata që ishin ulur me ta, u ngritën dhe kur po dilnin, i thoshin njëri tjetrit: "Ky njeri nuk ka bërë asgjë që të meritoj vdekjen apo burgimin." Agripa i tha Festit: "Po të mos kishte kërkuar të gjykohej për Cezarit, ky njeri mund të ishte lënë i lirë." Kapitulli 27. Kur u vendos të lundronin për në Itali, Palin dhe disa të burgosur të tjerë i quan të një njeri me emrin Jul, centurioni kohortës perëndorake. Ne hipëm në një anije nga Adramiti, që do të kalonte nga portet përgjatë brigjeve të Azis dhe Unisëm. Me ne ishte dhe Aristarku, një Maqedonës nga Selaniku. Të nesërmen në mbritëm në Sidon. Juli u sol me dashamirësi me Palin dhe e lejoj të shkonte të miqtë vet që ata të kujdeseshin për të. Prej aty, Unisëm e lundruan për gjatë Qipros se e kishim erën kundërt. Pas i kaluan detin gjatë brigjeve të Kilikis dhe të Pamfilis, arritëm në mirë të Likis. Aty centurioni gjeti një anije nga Aleksandria që shkonte për në Itali dhe na hipi në atë anije. Për disa ditë lundruam nga dalë dhe me vështirësi arritëm për balë Knidit. Me që kishim erën kundër, lundruam poshtë Kretës për bri Salmonit. Lundruam me shumë vështirësi për gjatë bregut dhe arritëm në një vend që quhej Portet e Mira, pranë qytetit të Laseas. Kishte kaluar shumë kohë dhe lundrimi ishte bërë i rrezikshëm, sepse kishte kaluar edhe koha e agjërimit të vjeshtës. Atëherë Pali i këshilloi e u tha: "Burra, unë mendoj se lundrimi do të jetë i rrezikshëm e do të humbasim jo vetëm ngarkesën dhe anijen, por edhe jetën tona." Por centurioni dëgjoi timonierin dhe të zotin e anijes dhe nuk u avuri veshin fjalëve të Palit. Me që ai port nuk ishte i përshtatshëm për të dimëruar, shumica ishte e mendimit të largoheshin prej aty dhe mundësisht të arrinin në Fenik, ku do të kalonin dimrin. Ky ishte një port i Kretës që shikte nga jug Perëndimi dhe veri Perëndimi. Kur filloi të frynte një erë lehtë, ata menduan se do t'i arrinin qëllimit. Kështu ngritën sfirantat dhe lundruan afër brigjeve të Kretës. Por nuk kaloi shumë kohë dhe mbi ishull filloi një erë vrrullshme verilindore që quhet Eurakilon. Ajo e rrëmbeu anijen dhe ishte pamundur të lundronim kundër erës. Nuk kishim shtëpënim dhe lam erën të na jetë sandej këtej. Kur po kalonim poshtë një ishulli të vogël që quhet Kauda,
Me shumë vështirësi arritëm të kapnim varkën e shpëtimit. Pasi e ngritën lart të varkën e shpëtimit, përdorën litarët për ta lidhur anijen e për ta bërë më të fortë. Nga frika se mos ngjecnin në rër pranë sirtit, hodhën spirancën pluskuse dhe e lanë anijen ta merrte era. Meqense stuhia po na përplaste forishëm sa andej këtej, të nesërmen hodhën në det ngarkesën. Ndërsa ditën e tretë, hodhën në det me duar të tyre gjithë pajisjet e anijes. Për shumë ditë nuk pam as diell e as hyje. Stuhia sa vinte e bëhej më e fortë dhe kështu na humbi çdo shpresë shpëtimi. Pasi nuk kishim ngrënë për shumë kohë, pali u ngrit e tha: "Burra, duhet të më kishit dëgjuar dhe të mos ishim nisur nga Kreta. Kështu do ta kishim shmangur këtë rrezik e këtë dëm. Tani ju këshilloj që të mos i lëshoj zemra, sepse asnjëri prej jush nuk do ta humbë as jetën, por ania do të shkatërrohet." Mbrëm, më shfaq një ëngjëll i Perëndis, të cilit i përkas dhe të cilin adhuroj, e më tha: "Mos ki frikë, o palë, ti duhet të dalësh para Cezarit dhe prandaj Perëndia u ka falur jetën të gjithë atyre që po lëndrojnë me ty. Kështu, merr një zemër se unë kam besim në Perëndinë se do të bëhet ashtu siç më tha ëngjëlli. Ne do të përfundojmë në një ishull." Ishte nata e 14. Dhe ndërsa po lundronim në detin e zdhe, rreth mesnatës, detarët menduan se po i afroheshin tokës. Atëherë lëshuan matësin e thellësisë dhe pan se thellësia ishte rreth 37 metra. Pak më vonë e matën përsëri thellësinë dhe ajo ishte 28 metra. Nga frika se mos përplaseshin në ndonjë shkëmb, hodhën 4 spiranca nga kiçi dhe uronin që të zbarte sa më shpejt. Detarët donin ta braktisin anijen dhe kishin ulur varkën e shpëtimit të det. Gjoja për të vënë spirancat të bash. Pali i tha centurionit dhe ushtarëve: "Nëse këta njerëz nuk qëndrojnë në anije, ju nuk do të mund të shpëtoni." Atëherë ushtarët i prenë litarët e varkës së shpëtimit dhe e lanë të binte në det. Ndërsa prisnin që të zbarte, pali i nxiti të gjithë të hanin diçka dhe u tha: "Sot është dita e 14 që prisni të uritur e pa ngrënë asgjë. Prandaj, po ju këshilloj të hani diçka nëse doni të jetoni. Askush nga ju nuk do të humbë as edhe një fije floku." Pasi tha këto, mori bukën, falenderoi Perëndin para të gjithëve, e theu dhe filloi të hante. Atëherë të gjithë morën zemër dhe hëngër. Të gjithë bashkë bëshin 276 veta. Pasi u ngopën, e hodhën drithën në det dhe e lehtësuan në njën. Kur zbardhi, pan tokë, por nuk e dinin ku ishin. Atëherë vënë re një gjijë me një breg granor dhe aty donin të nxirrnin në njën, po të mundnin. Kështu shkëputën spirancat nga anija dhe i lanë të binin në det. Në të njëjtën kohë, liruan litarët e timonëve. Pastaj ngritën velin ballor që ta kapte era dhe u drejtuan drejt bregut. Por hasën një çektin dhe anija ngeci në rër. Bashi u ngul në rër, ndërsa kiçi po çoptohej nga forca e dallgëve. Ushtarët menduan t'i vrisnin të burgosurit, që asnjëri nga ata të mos ikte me not. Por centurioni, që donte të shpëtonte palin, i ndaloi ta bënin këtë. Ata që mund të notonin, i urdhëroi të hidheshin nga anija e të shkonin drejt tokës. Ndërsa të tjerë të kapëshin pas ndonjë dërrase apo ndonjë copë të mbetur nga anija. Kështu të gjithë arritën shëndoshe mirë në breg. Kapitulli 28. Pasi shvëtuam, morëm vesh se ishulli quaj Malte. Vendasit të reguan një dëshamirësi të pazakon të ndaj nesh. Ata ndezën një zjarë e në mlodhën të gjithë dhe rëthi, sepse kishe filluar të binte të shi e bënte ftoht. Pali i kishe mbledhur një krah dru dhe po i vinte në zjarë. Kur ju lidh rreth dorës një në përkë, që doli për shkak të të nxehtit.
Kur e pan vendasit gjarë për një qëvarë në dorën e ti, i than njëri tjetërit: "Ky njeri duhet tjetë vrasës." Edhe pse i shpëtoj detit, drejtësia hynore nuk e lejoj tjetoj. Pali e shkundi gjarë për në zjarë e nuk pësaj as gjëtë keqe. Ata po pristin që të ejte, apo të binte i vdekur me njëherë. Por pasi pritën shumë dhe panë se nuk për ndodhë as gjë e pazakont, ndruan mendje e filluan të thoshin sa i ishte perëndi. Afër atij vendi gjendeshin tokat e të parit të ishullit me emrin Publi. Ai na priti e na strehoi miqësisht për 3 ditë. I ati i Publit ishte i smur në shtrat me ethe e me dizenteri. Pali i u afrua atij, u lut, shtriu duart mbi të dhe e shëroi. Pasi ndodhi kjo gjë, edhe të smurët e tjerë të ishullit erdhën te Pali dhe u shëruan. Ata na nderuan shumë dhe kur po nisëshim, na dhanë me vekte gjithçka që na nevojiti. Pas 3 muajsh, u nisëm me një anije të Aleksandrisë që e kishte kaluar dimri në ishull dhe që mbante emblemën e Dioskurëve. U ndalëm në Sirakuzë e ndenjëm në aty 3 ditë. Pastaj lundruam përgjatë bregut dhe mbritëm në Regjio. Pas një dite filloi të frynte juga dhe për 2 ditë arritëm në Pacuoli. Aty gjetëm disa vëllezër besimtar vendas, të cilët na u lutën të rrinim me ta 7 ditë. Pastaj shkuam në Rom. Vëllezërit besimtar që ishin atje, kur dëgjuan për ne, erdhën që nga forumi i Apit e nga 3 tavernat për të na takuar. Kur i pa, Pali falenderoi Perëndin e mori zemër. Pasi mritën në Rom, Palin e lejuan të jetonte vetëm dhe i vonë një ushtar për ta ruajtur. Pas 3 ditësh, Pali thirri krerët e judenjve dhe kur u mblodhën, u tha: "Vlezër, edhe pse nuk kam bërë asgjë kundër popullit ton apo traditave të etërve tan, më kapën në Jeruzalem dhe më dorëzuan në duart e romakëve. Pasi më morën në pyetje, romakët deshën të më lironin, sepse nuk gjetën asnjë faj që të më dënonin me vdekje. Por judejnë të kundërshtuan dhe unë detyrova të kërkoj që të gjykohem prej Cezarit. Këtë nuk e bëra për të ngritur në një padi kundër popullit tim. Prandaj, edhe kam kërkuar t'ju takoj e të flas me ju, sepse unë jam nën këto pranga për shkak të atij tek i cili shpreson edhe Izraeli." Ata i thanë: "Nuk kemi marrë asnjë letër nga Judea për ty, dhe asnjë nga vëllezërit e judejnë që kanë ardhur këtu nuk na ka treguar gjë e as ka folur keq për ty." "Megjithatë, ne duam të dëgjojmë nga ti çfarë mendon, sepse e dim se kudo flitet kundër këtij sekti." Ata caktuan një ditë për të takuar dhe shumë veta shkuan atje ku banonte ai. Që nga mëngjezi deri në mbrëmje, ai u shtjellonte dhe u predikonte për mbretërinë e Perëndis dhe përpiqej t'i binte për Jezuin, duke filluar që nga ligji i Mojsiut e deri te librat e profetëve. Disa u bindën prej gjërave që tha, ndërsa të tjerët nuk besuan. Kështu ata nuk ranë në një mendje me njëri tjetrin dhe kur po largoheshin, Pali u tha: "Mirë u foli shpirti i shenjtë etërve tuaj me anë të profetit Isaia, kur tha: Shko te ky popull e thuaj: Kan vesh për të dëgjuar, por nuk kuptojnë. Kan sy për të parë, por nuk shikojnë. Zemra e këtij populli është bërë pandjeshme dhe u janë rënduar veshët. I kanë mbyllur sytë që të mos shohin me sy, të mos dëgjojnë me vesh, të mos kuptojnë me zemër, që të mos kthehen tek unë për t'i shëruar. Dijeni pra se Perëndia ua dërgoi këtë shpëtim kombeve pagane. Ato do të dëgjojnë." Pali qëndroi plot 2 vjet në shtëpinë që kishte marrë me qira, ku edhe priste të gjithë ata që shkonin tek ai. Ai u predikonte mbretërinë e Perëndis dhe i mësonte të vërtetën e Zotit Jezu Krisht gjithë guxim e pa nguruar.